Mirëmbrëma dhe mirë se vini në kallëxhopën e me. Muaj prill pritet me qenë vendimtar për disa çështje. Në tavolinën e prezidentes së vendit dollet emri i kryeprokurorit të ri. Së shpejti në këtë tavolinë do shkojnë edhe emrat e kandidatëve për gjykatë kushtetuese. Në ndërkohë vendin e presin sfidat në dialog për fshirë dhe vendimin për targat i cili duhet me u marë deri me 21 prill. Brenda vendit policia është sulmu disa herë në veri, ndërsa tensionet në atë zonë vazhdojnë me qenë të mëdha. Koalicioni qeveritar është stabil për tema të rëndësishme, mirë po kodi civil tregoi që ka sfida, sidomos në momentet kur deputetët vendosen para dilemave si ajo e formalizimit të lidhjeve në mes gjinive të njëjta. Për me diskutu momentumin se ku ndodhet vendi në këtë moment, si dhe për politikën e jashtëm për cilën është përgjegjëse, e kam ftuar presidentën Vjosa Osmani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se jeni. Jemi me 19 prill kur po e bojmë këtë intervist, edhe me 21 prill i kalon mandati kryeprokurorit për shkak, do me thonë me 21 prill nuk ka me pas mu kryeprokuror, po me 19 sot i përfundo mandati, qka keni me bo me emrin e ri që tash e keni në tavolinë? Ka disa ditë që Këshilli Prokurorial i Kosovës ka dërguar propozimin e vetë në tavolinën time, naturisht me qenë se është një ndër proceset më të rëndësishme sa i përket sistemit të drejtësisë në vend, është një dokumentacion që duhet të studiohet thellësisht. Prandaj si president e vendit dhe në përputhje me kompetencat kushtetuese të cilat janë të qarta, këtë propozim jam duke e shqyrtuar. Ka edhe dokumentacion shtesë të cilin do e kërkojmë sa i përket këtij propozimi, por në të njëjtën kohë ashtu siç kam paralajmëruar, do t'i dëgjoj të gjitha palët, përfshirë shoqërinë civile, e cila ka qenë angazhuar në monitorimin e këtij procesi, si dhe partnerët e tjerë, përfshi partnerët ndërkombëtar, të cilët tashmë siç e dini kanë shprehur qartë vërejtjet e tyre sa i përket procesit. Natyrisht që të gjitha këto do të merren parasysh dhe në fund do të marr vendim përfundimtar pasi t'i trajtojmë të gjitha këto në hollësi. Sepse nuk është vendim i cili mirret shkelëshko, si që thash, krye prokurori në sistemin ton drejtsis ka rol kyç në vendosjen e drejtsis në vend, prandaj edhe do të studiohet se cili detaj. Për mua janë disa parime themelore, e para që të ketë pasur transparencë në këtë proces, sepse transparenca edhe determinon integritetin e një procesi. E dyta duhet të ketë integritet sa i përket kandidatit, tani këtu s'po flasim më për procedurën, por po flasim për kandidatin, integritet të dëshmuar për gjatë karrierës së tij, dhe e treta duhet të shqiptohen edhe çështjet e tjera procedurale. Pra të gjitha këto do të analizohen me kujdes dhe pasi ta shohim në qoftë se plotësohen apo jo këto parime që i përmenda, edhe do të merret vendimi final, me qenë se edhe nuk ka ndonjë afat të caktuar. E lidhur me transparencë, po du me ndo me juve të gjetunat tona prej shumë shkeljeve, po na pengon që në procesin që ku monitorus të kemi trajnum për me e zbatu metodologjin e anglezme që është me i bo publike rezultatet e secilit vlerësus, në ate komisionet jënë të qalu në dy procese, edhe të gjykata kurtetuse, deputetet edhe të pozitës edhe të opozitës, jënë të insistu me i majt fshet pojena që poja u japim kandidatve. Njëjt ka ndodhë edhe të procesi kryeprokurorit, po insistojnë mos me i bo publike pojenat. Të gjithë po thirën regulore që nuk ka nevoj me i bo publike. Qka o qasja e juj në këtë pikë specifike? Unë nuk shoh asnjë arsye që mos të bëhen publike, sepse proceset që të dyja janë të interesit publik. Pra nuk janë procese private dhe nuk jemi këtu duke determinuar ndonjë procedurë ose duke marrë ndonjë vendim që e afekton vetëm privatisht dikë, por e afekton interesin publik. Në veçanti sa i përket zgjedhjes së kryeprokurorit, mendoj që kjo është esenciale, sa i përket gjykatës kushtetuese nuk i di detajet pse një gjë e tillë nuk është lejuar, sa e di në të kaluarën ka pas një procedurë tjetër. Mirë po mendoj që tek gjykata kushtetuese, si instanca më e lartë që interpreton kushtetutën e vendit, është interes jashtëzakonisht i lartë publik që të dihet se si ka shku procesi, dhe deri tani nuk ka marrë ndonjë informatë se pse nuk është lejuar publikimi i pikëve. Një procedurë e cila unë mendoj, edhe pse ka ardhur si propozim i britanikëve, ato që janë modele të mira, ne duhet t'i marrim edhe t'i bëjmë edhe procedura vendore, t'i bëjmë edhe tonat. Deri tani ju e dini që në çdo proces, edhe kur kam qenë kryetare kuvendit edhe tani si presidente, ku roli im ka qenë kyç në emrime, në të gjitha
kanë qenë tëftuar. Edhe vlerësueset nga ana e ambasadës britanike dhe nuk kemi pasur ndonjë problem, prandaj nuk shoh asgjë të keqe në bërjen publike të këtyre pikëve. Përkundrazi, mendoj që i jap më shumë kredibilitet procesit dhe kur procesi ka kredibilitet, atëherë nuk mund të kontestohet pastaj nga askush. Ti e thatë ju se çka keni me bu kur ti merrni të gjitha donat, po apo më kallëzon sa gjatë çka është data afate deri kur keni me leju do me thonë që të analizën për krye prokurorin. Nuk mund t'i jap datë, sepse këtu me rëndësi është kualiteti vendimit dhe jo data. Jo sa ditë do të na merë analiza e gjithë dokumentacionit. Nuk mund them që do t'a stërzgjasim, sepse në momentin që i marim informacionet nga të gjitha palet e involvuara, atëherë ne natyrisht që të gjitha do t'i studiojmë. Mirë, me ligjë është një afat 60 ditësh, a ka mështë këtu? Ajo është, nuk ka të bëj me krye prokuror, ligji dhe kushtetuta janë të heshtur, sa i përket afatit për emrim të krye prokurorit pas propozimit të dhënë, apo për shqyrtim të propozimit, sa i përket prokurorve të tjerë, afati është 60 ditëtorë, mirë po ligji asë kushtetuta nuk parashojnë ndonjë afat sa i përket krye prokurorit. Mirë, biseda që... Me gjitha të vetëm të asëqaroj, nuk është ndonjë synim i imi si presidente që dëvënoj ndonjë procedur për kundrazi, ne do të marim vendimin ton si institucion në momentin që i kemi të gjitha të dhënat që na duhen për ta marrë atë vendim. Biseda jame me palët e kundrëta për cilët po folin, presin, shpresat i kanë që ju jeni, keni rol ceremonial, që ju nuk do ta këthëni këtë propozim, që ju jeni aty vetëm për me e zbatu që atë që qojnë. Qështu kanë qenë prezidentat e kalum, nuk kanë kontestu na e herë, na i propozim që ka orë për këshilit. Qa keni me bëju? Po tash në Kosovë mund të ketë shumë njerëz që shpresojnë që roli im është ceremonial, mirë po gjatë këti vite kam dëshmuar gjithnjë të kundërtën. Kushtetuta është e qartë dhe si një ndër njerëzit që ka qenë involvuar në procesin e hartimit, duke qenë në atë ko përfaqësuese e presidentit të Republikës, i cili e kishte themeluar edhe komisionin kushtetues, e di shumë qartë se çka përfaqëson se cila dispozit kushtetuese, dhe cili ka qenë qëllimi hartuesve, po ashtu edhe si të interpretohen ato dispozita kushtetuese. Kështu që në sistemin ton, roli i presidentës është gjithçka post-ceremonial. Pra, ka disa elemente ceremoniale sa i përket organizimit të eventeve, ndarjes e medaljeve të tjera, mirë po në temat e tjera, presidenti vendit, në këtë rast presidentja vendit, ka kompetencat e qarta të cilat i ka qartësuar kushtetuta dhe pastaj edhe ligjet e tjera, qoftë në udhëheqjen e politikës së jashtme, qoftë në marrjen e vendimeve vetanake bazuar në kritere të caktuara, sa i përket propozimeve që vinë nga institucionet e tjera. I vetmi rast është kur vinë vendimet nga kuvendi, sepse nga kuvendi ju e dini vinë vendime. Atëherë vendimet që janë në formë të ligjeve në shumicën e rasteve, ato ose duhet ti dekretosh brenda 8 ditësh, ose ti kthesh prapa duke përdorur të drejtën e vetës, ose hyn fuqi automatikisht pas 8 ditësh. Mirë, po procesin e gjykatës kushtetuese i ka zgjedhur kuvendi. Kuvendi, domethënë, megjithatë, po gjykata kushtetuese nuk është pjesë e sistemit ton gjyqësor i gjykatave të rregullta. Sa i përket propozimeve për gjykata të rregullta ose për prokuror, ato qartë në kushtetutën e vendit quhen propozime. Pra njësoj sikurse ta zëm kur nga qeveria e Kosovës mua më vijnë propozime për ambasador. Natyrisht që kam plotësisht të drejtë në qofse mendoj që nuk plotësohen kriteret që t'i kthej prapa. Ose vjen propozimi ta zëm për komandant të FSK-s, edhe aty kam të drejtë ta kthej në qofse nuk pajtohem. Pra, vetë fjala propozim të tregon qartë që ke të drejtë ta shqyrtosh dhe të vendosësh në fund se cili është vendimi final. Pra, këtu s'ka asgjë ceremoniale. Ka vendim të presidentës bazuar në një analizë cila të regon se a janë plotësuar kriteret apo jo. A mundesh tash pasi që një vjetë nuk ju kam intervistu, ju kam për herë parë që jeni prezidente, po më intereson përvoja juj që një vjetë, qka është naj sekret që mundësh sot me nda me neve që e ke gjetë në presidencë kur ke ardhë në zyre, e që asë ka shku mendja që mundët me qenë që ashtu. Diçka që e ke gjetë sot i përket kalumës, të ka befasu në këtë zyre? Tash, ndoshta, më e dëmshmja është fakti që shumë nga dokumentacioni të cilin do duhe i ta gjenim aty, nuk e kemi gjetur fare.
Si për shemb? Këtu, po tash nuk du t'i përmend me detaje, mirë po ne duhet ta kuptojmë që ekziston një koncept i memorjes institucionale. Pra nuk ka rëndësi kush është president dhe kush do të vi pastaj, është me rëndësi që ne dokumentacionin që ka rëndësi shtetërore ta mbajmë në institucion e jo ta bartim me vete sikur se të ishte dokumentacion privat në momentin që e përfundojmë mandatin. Për fat të keq, nga shumë fusha të ndryshme, nga fusha e sigurisë deri te politika jashtme, dokumentacion që është dashur të jetë aty. A jeni të folur për periudhën e Hashim Thosit, a dhe Anifeti Jahjagës, Bexhet Pasullit, Fatmir Sejdiut? Jemi duke folur për dokumentacion të fazave të ndryshme, të cilat ne nuk e dim kur janë zhduk. Mirë po ka shumë dokumentacion se unë nuk mund të fajsoj asë njërin që them që kjo ose a i ka marrë me vete. Mirë po unë e di të zëmë shumë nga dokumentacioni që është lënë aty në kohën e presidentit Sejdiu në fund të mandatit, tash është e pa mundur të gjindën aty. Unë nuk e di në cilin moment të viteve pasuese ato dokumente dhe ato jo që kanë qenë sekrete, por janë dokumente të rëndësishme sa i përket relacioneve me shtetet e tjera, analiza që janë bërë, letra që janë dërguar të zëm ditën e 17 shkurtit 2008 tek sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Si janë aty më? Ose kombeve sekretari i përgjithshëm i kombeve të bashkuara. Pra shumë gjëra të cilat janë me rëndësi për historinë tonë të shtetë ndërtimit, është e vështirë që sot të gjenden sepse ato nuk i kemi gjetur në ndërkohë. E mos të flasim pastaj për shumë e shumë vendime të tjera të cilat neve vinë na thonë është marrë një vendim, por askund nuk gjenden pastaj ato në arkiv. Pra, kjo është problem madhor, do të thëja edhe në ministri të tjera sa ka mujt me dëgjun nga qeveria, sepse nuk ekziston koncepti me nuk ekziston koncepti memorjes institucionale. Kushdo që do të vijë në cilën do periudhë pas meje si president ose presidente vendit, do të gjej aty të arkivuara së cilin vendim, së cilin letër këmbim, çdo çështje që e kemi, çdo vendim që kemi marrë, e kemi analizuar brenda vendit, të gjitha draftet e vendimit para se të merret vendimi final, edhe gjithçka që kemi bërë bashkarisht edhe me shtete tjera dhe me partnerë të tjerë. Qofshin edhe ato të klasifikuara që dihet se si ruhen ato, por edhe ato të paklasifikuara jemi duke i arkivuar në mënyrë që të ndërtojmë konceptin e memorjes institucionale. Po më intereson për atë se çka është sekretet e AKI-s. Jo? A ekzistojnë që e di që smunësh mi dha me neve, a ekzistojnë raportet e AKI-s para disa vjetëve që janë i dhënë presidentit? Janë disa, siç e dini, ka qenë aty një incident që ka ndodhur në ditën që unë jam e ka marrë detyrën si ushtruese detyrës së presidentës, që ka pas tentim për me hapë dhunshëm sefin presidencial nga persona që fare s'kan qenë të autorizuar të bëjnë një gjë të tillë, me këtë rast po merret prokuroria, nuk e di deri ku kanë mri, sepse kur nuk jemi informuar për një gjë të tillë. Megjithatë, aty tash unë mund t'ju tregoj që kam gjetë disa raporte të AKI-s, por nuk mund të tregoj në qoftë se janë të gjitha që kanë arritur brenda një periudhe shumë vjeçare. E që ato që ndosht me u hek në qatë incident, a vazhdojnë me qenë aty? Gjithçka që unë kam gjetë me 6 nëntor aty, gjithçka është aty. Absolutisht ne asgjë nuk kemi lëvizur dhe edhe raporte tjera prej që jam zgjedh u dhe presidente tutje, pra nga 6 nëntori e tutje që kanë ardhë nga ana AKI-s, pastaj edhe pas 4 prillit kur jam zgjedh president e vendit, gjithçka është duke u ruajtur në përputhje me protokollet e sigurisë. Dhe kushdo që vjen president ose presidente pas meje, natyrisht që do t'i gjej dhe do t'i bartim sipas procedurave standarde të sigurisë, me proces verbale, me listës së cilit dokument që bartet, pa lejuar që të ndodhin incidente siç ka ndodhur në të kaluarën. Pasi filluam të folim për sigurinë edhe AKI-në, po më intereson mënimi juaj për sulmet e fundit në policinë e Kosovës në Zubin Potok, për shkak se ju çdo ditë merrin raportin e sigurisë, është fajsu Serbia që është prapa këtyre sulmeve, a keni raporte nga AKI-a që thonë këtë gjë, apo kjo është vetëm një supozim? Natyrisht që nuk është supozim, sepse të gjitha deklaratat që bëhen nga institucionet e sigurisë, por edhe ne si përfaqësues politik, janë deklarata të bazuara nga ato që i marrim ne në baza ditore, nga njerë në baza javore, por në këtë periud marrim raporte në baza ditore.
Tani ne po bashkëpunojmë edhe me partnerët tonë ndërkombëtar që të parandalohet destabilizimi më tej. Megjithatë, kemi paralajmëruar edhe më herët që synimi i Serbisë, e ndihmuar nga Rusia, është që sidomos në veri të vendit tonë të krijojë tensione të cilat pastaj mund të zgjerohen, sepse është në interesin e Rusisë në këto momente që të zgjerojë konfliktin edhe në rajone të tjera të botës për dy arsye. E para sepse në këtë mënyrë do ta mbante në tensione të gjithë kontinentin evropian, dhe e dyta për shkak se dëshiron që vëmendjen e perëndimit ta shpërndajë që ajo mos të jetë fokusuar komplet në Ukrainë dhe pastaj mos të ketë ndihmë konkrete për Ukrainën atë sa ka nevojë qeveria dhe populli i Ukrainës. Pra natyrisht që neve na vinë informata për lidhjet e drejtë për drejta që ka Serbia dhe strukturat e saj, qofshin struktura zyrtare shtetërore, qofshin struktura ilegale të cilat Serbia i shtyt dhe i financon vazhdimisht në mënyrë që të krijojnë tensione në veri të vendit. Mirë po, në anën tjetër i patëm katër polis të cilët ishin bashkë me Vučićin takim, sot e kësaj dite ata bashkë, jo veç me Vučićin, edhe Milan Radojčićin, sot e kësaj dite nuk janë shkarku, a mendoni jo që është doshë më shkarku? Mendoj që të gjitha procedurat disiplinore të cilat do t'i ndërmernin inspektorati policisë ndaj çdo polici tjetër, është dashur që t'i ndërmarin edhe në këtë rast. Për fat të keq, këto raste pastaj nga qarqe në Serbi po politizohen, dhe është fat i keq që ka njëherë ka edhe zyrtar brenda bashkimit evropian që japin deklarata që i konsiderojnë si politike këto veprime, por këto fare nuk janë politike, sepse kanë të bëjnë me procedura standarde që do të ndërmireshin ndaj çdo polici tjetër pavarësisht etnisë. Tani, ju e dini që sot është përvjetori i marveshjes që është nënshkruar ndërmjet në atë kohë Thaçit dhe Daçiçit, si ish kryeministër, e cila u ratifikua më vonë në kuvendin e Kosovës, marveshje të cilën e pata votuar kundër qysh atëherë, e cila parashihte që ndër të tjera Kosova i kishte disa obligime, siç e dini për shqitë me limin e asociacionit, por Serbia kishte ndërmarr obligim që të shuante strukturat paralele. Pra, kanë kaluar 9 vite nga atëherë, dhe Serbia në vend se të zbatoj obligimet që kanë dalë nga marveshjet e Brukselit, të cilat e obligojnë që të shuajnë të gjitha strukturat paralele, po e bën të kundërtën duke i fuqizuar ato qofshin strukturat të sigurisë apo të tjera, dhe natyrisht shpesh herë dhe duke i armatosur. Informata që ne i kemi tregojnë për një involvim të vazhdueshëm të shtetit serb në këto tendenca destabilizimi, natyrisht ne ato i ndajmë edhe me partnerët tanë, që është edhe arsyeja pse ka edhe nga ana e tyre rritje të numrit sa i përket strukturave të sigurisë. Edhe atëherë keni fol kundër strukturave, po edhe sot po folni kundër struktura paralele, po dallimi është që sot jeni në pushtet. Pse s'po i shuni? Nuk është këtu problemi vetëm pse s'po i shuni ju. Natyrisht që nëse e krahasoni ju me atëherë dhe tani, numri operacioneve policore, të cilat e synojnë sundimin e ligjit, synojnë arrestimin e kriminalëve, synojnë luftimin e kontrabandës tani, krahasim me atëherë është 10 fish më i madhë, më thonë ka pas qindra operacione në veri, përfshi edhe disa këto dit, të cilat synojnë luftimin e krimit, korupcionit, kontrabandës dhe strukturave paralele. Mirë, veç kur e këshyrë numrin e arestumve, zonja Osmanin, 2019 ka pas ma shumë të arestum, se sa që ka sot. Për kontraband veri, për kontraband. Nuk po flasim vetëm për kontraband, unë prandaj edhe fola, kontraband, luftim të krimit dhe korrupsionit dhe struktura ilegale. Sepse ju tash po mfolni për një periudhë ku njerëzit të cilët i udhëheqin këto struktura ilegale janë liru me urdhër të prokurorit të Kosovës nëpërmjet arsyetimit të ashtu quajtur taktik, që ka qenë absurditeti më e madh që e kemi dëgjuar në këto vite të fundit nga sistemi drejtësisë. Pra lirohen udhëhecit e këtyre strukturave ilegale me arsyetime kinse taktike. Ju eliminohet akt akuza, e urdhër arresti, shumë çka tjetër, edhe besoj që historia do t'i tregoj edhe arsyetime të tjera që janë përdorur. Mirë po, edhe e kemi rastin që ta Shqipria Kurti e ka kthy komandantin e policisë që e ka lëshu me ik Milan Radojčićin, çaj komandant o kthy në punë. Do me thonë, po tash ju po supozoni që e ka lëshu me ik, sepse ju e dini që në pjesën e Kosovës nuk ka kalu fare. Po tash, unë po pajtohem që është dash me marë masa më shumë. Ama edhe me thonë e ke lonë me ik, po i bjenë si kur me qenë personalisht i involvum. Unë e kisha prit raportin final për një gjithë të tilë, para se me dhënë. Po natyresh, mirë, po e kisha prit raportin final, para se me akuzu dikën që ka qenë personi kryesor që e ka leju me ik. Do shtë atë pyetje ashtu, i keni tjerë që jo ma letë, i keni mjekët në Graçanisë, që jo më pjesës të turave paralele, vazhdojnë me egzistu. Mos të flasim pak për mjekun, para se me folë për nivel shumë atë lartë të krimit.
në qovë se po flasim për raste që ju ka ikë, nuk është e njëjtë si kur se rasti kur vete ke leju me hymë renda, duke e hek urdhër arrestin, me ndërhyrje të politikës. Dhe kjo dhe të dëshmohet herët avon, që ka pas edhe ndërhyrje të drejtë për drejtë të politikës së saj. Cila struktura paralele që o ma letë me luftu, nuk po mundëni me i shko. Jo, unë e mendoj që jemi në rrugë të drejtë në këtë aspekt, mirë po gjërat nuk do të ndryshohen brenda natës, sepse këto janë struktura ilegale, kriminale, dhe cilat janë ndërtuar për gjatë 20 viteve të fundit. Kriminale nuk janë mjekët, kriminal nuk janë, mirë po janë struktura paralele. Ka prej tyret të cilat janë edhe struktura kriminale. Me gjithatë, strukturat paralele, në që ose po dëshironi ju minda, zgjidhen në mënyrë ilegale. Pra nuk mund është me thonë që janë legale ato, sepse janë kundërshtim. Po pajtona që janë ilegale, dhe që ka po bëni mas një vitin pushtet, që ka po bëni mi hirë. Ka shumë gjëra që janë duke u bërë, në sektor të ndryshëm. Të gjitha po bën hap pas hapi, nga sektori arsimit, deri të sektori shëndetsis, atyre që nuk ju ka ardhë radha deri tani, natyrisht që do të merëm e edhe me to. Me gjitha të, besoj që dëshmit janë të qarta, që as njëherë në aspektin e sundimit të ligjit, sepse problemi është të personat që japin urdrat dhe jo të ajmjeku i fundit. Sepse në qovë se kemi vazhdimisht intimidim, friksim të qytetarëve sërbë, qytetarët sërbë në veri më shumë hekin nga vetë sërbët e tjerë, të cilët vazhdimisht i kërcnojnë dhe i friksojnë, sësa që kanë do një problem me ne. Asë njëri prej tyne nuk friksojnë prej nesh, sepse policia a Kosovës asë njëherë nuk ka shku që t'i friksoj qytetarët sërbë, qoftë në veri, qoftë në komunat e tjera. Ata janë duke u kërcnuar dhe duke u friksuar nga këto struktura ilegale, kriminale, të cilat kokën e kanë Aleksandar Vučićin. Ata e kanë kokën. Veç shefi hetimeve, që kështë qytetari sërbë, po e shre që sot shefi i hetimeve, të policisë Kosovës në Mitrovic, qaj që ja ka dhonë dorën Milana Dojqicit, tash së voni në që ata kem. Do me dhonë, që kjoj Sërbi nuk përshe ndryshim prej strukturave të policisë Kosovës? Jo, në fakt Sërbi është duke parë shumë mirë dhe ne jemi duke marë raporte se si qytetarët Sërbë tashmë në këtë vitin e fundit janë duke i refuzuar edhe thirjet e strukturave ilegale qoftë për të dalë në protestat të dhunshme dhe këtu e keni pa rezultatin edhe vetë, qoftë kur e kemi ndalë referendumin e Sërbis, qoftë tani kur shkaku i blokadave të Sërbis, ata nuk arritën që të votojnë, por u dashme shku në Sërbi. Strukturat ilegale organizonin protesta, dëshironin të organizonin edhe dhunë, por ishin qytetarët sërbë të cilët nuk i përgjigjeshin atyre, duke të reguar kështu që besimi tyre në institucionet e Kosovës por rritët, pikrisht shkaku i veprimeve që janë duke u ndërmarë, veprime që dikujt mund t'i duken të nga dalta, por janë veprime të sigurta të cilat janë duke shpjerë të rezultatet të cilat janë me bindur që brenda viteve do t'i shohim. Por mos të harojmë një gjë, ne do të shohim shturje totale të strukturave ilegale në momentin kur edhe Bashkimi Evropian, edhe partnerët e tjerë do t'jenë të qartë në raport me Serbinë, se nuk munden në njërën anë të nënshkruajnë marveshje në Bruxelles, e në anën tjetër në teren të bëjnë komplet të kundërtën, duke i financuar këto struktura, duke i armatosur këto struktura. Akuzën për tërne e keni për shembul, vjosa Osmani për vizitën, komunat shqiptare, asë një komunë sërbe se ka vizitu, pse? Asë kush nuk më ka akuzuar deri tani për një gjithë të tilë. Po ju, qep, po mirë. Po nuk mund të më akuzojnë, sepse din, për këndë po thoni, ata po thojnë. Do me thonë, që po fillojmë kështu, keni fillu vizitat në për komuna. Po, kush është aj person ose ajo që e ka bërë një akuz të tilë? Logaritë mu, pse keni fillu me i po komunat tjera e jo edhe sërbe me thonë që po i afroheni komunitetit sërbë për munima sigur. Sepse kjo është konstatimi gabuar që po e thoni ju, sepse unë ju kam ofruar që të gjithave, varsisht nga orari që e kanë komunat, ne jemi duke caktuar data prej tani deri në fund të vitit, plani është që deri në fund vitit, prafërsisht. A do të vizitoni komunat sërbe? Se cilën komun do të provoj që të vizitoj, natyrisht për këtu duhet bashkëpunimi i udhëhecësve të këtyre komunave, synim është që të jemi sa më afër edhe komuniteteve jo shumicë, edhe në këto komuna që kam qenë deri tani, sepse vetëm dy kam arritë të vizitoj deri tani, shkaku edhe i udhëtimeve jashtë vendit, edhe agjendës së ngarkuar, do të kemi edhe të tjera për gjatë muajve në vijim,
por edhe në këto kemi takuar komunitete jo shumic. Pra nuk kanë qenë të zëm vizita në Gjilan dhe vizita në Mitrovic, vizita të fokusuara vetëm në tek shqiptarët. Natyrisht kemi takuar edhe komunitete jo shumic. Ne pastaj kemi takime edhe të tjera, të cilat për shkak se qytetarët serb në këtë rast kërkojnë që mos të dalin në publik. E tjera, tjera, sepse ndihën të kërcnuan nga strukturat ilegale, por vazhdimisht na drejtohen neve, institucionet Kosovës, për problemet që ata i kanë dhe kërkojnë ndihmë që ato t'i zgjedhin. Dhe kjo është bashkëpunimi dhe mbështetja që ne ofrojmë. Po du, me ju pytë për një deklarat të fushatës, një fushatë e re që është inicu nga Serbia, po akuzojmë Britaninë e Madhe që në ka furnizu me armë fuqishme, që ka ka të vërtetën që të mes? Po tash fushata e Serbisë kundër Kosovës dhe kundër partnerëve të Kosovës gjithnjë vjen në momente kur ata tentojnë me fsheh diçka. Dhe kjo ka fillu në mënyrë që të tërhiqet vëmendja nga armatosja shqetësuese që po e bën Serbia këto ditë sidomos, por ka ndodhur me muaj të tërë, edhe para sulmeve në Ukrainë, edhe gjatë sulmeve. Dhe siç e dini, në aspektin ushtarak, Serbia partner kryesor i ka Rusinë dhe Kinën. Madje, ndoshta ta citoj në një prej këtyre ceremonive që Vučići kishte organizuar për të pranuar armatim kinez para disa muajsh, po e citoj, thot, me këto armë ne mund të sulmojmë deri 9 kilometra thell në teritorin e armikut. Pra janë armë sulmuese, ato të para disa muajve, dhe synimi i ti ishte, si pas ti, që të sulmoj thell në teritorin e armikut. Në qofë se shiqoni atë perimetër që aje përmente, në atë perimetër bindi dikun 8 shtete, 6 prej të cilave janë antare të NATO-s, dhe pastaj ne dhe Bosnia-Hercegovina që nuk jemi antare të NATO-s. Pra për këdo që e studion se çfarë ka ndodhur në Serbi dhe me militarizimin në Serbis gjatë viteve dhe muajve tani që kaluam, e shihni që armatosja është rritur në nivel marramendës, e shihni që si që deklaroj dhe Ministri i Mbrojtjes së Serbisë para disa ditësh, synimi i tyre është dominimi i rajonit, dhe e shihni nga tendencat e tyre destabilizuese në Kosovë, në Maltëzi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, që ata dëshirojnë të shërbejnë interesave ruse për destabilizim të Evropës nëpërmjet Ballkanit Perëndimor. Pra kjo tema pastaj që Kosova po militarizohet nga të tjerët, është temë që ata e shpikin në mënyrë që të ndryshoj narrativa se kinë se të gjithë po e bëjnë. Ne tash kemi partneritet. Pro, a kemi marrë në armë nga Britania ju? Jo, ne nuk kemi marrë armë në kontekstin që shpo e thotë presidenti Vučić, por ne jemi në partneritet me shtetet e bashkuara dhe me antaret tjera të NATO-s, jo vetëm një, në mënyrë që ta furnizojmë ushtrin ton me mjetet për të cilat ushtria jon ka nevojë, sepse kjo është në përputhje me planin 10-vjeçar tranzicional. So jemi të gatshëm, mas jeni edhe komandante supreme, me bo, me e marë seriosisht Vučići që të deklaro që po e thot të veni armik mujmë 9 km me gjujtë, so jemi ushtarakisht në atë gatshëm me ju përbalë një qësi sulmi? Ne jemi të gatshëm sepse përveç ushtri son, e cila për shkak të atyre dispozitave të ahtisoarit akoma është ushtri e vogël, kemi edhe një, por do të rritet në numër, si që deni, kemi edhe një polici jashtëzakonisht të përgatitur për rastet të tila, por mbi të gjitha e kemi, po punojmë edhe në adrejtim, do të thotë është duke u punuar në mënyrë intenzive që policia jonë të jetë e pajisur me të gjitha mjetet që i duhet. A sigurim shëndetësorë s'ka zënë asë tila. Edhe për atë, unë mendoj që ka ardhë koha, faktisht koha ka qenë moti, që ai ligj të kaloj në kuvend, sepse janë ata të cilët, sidomos në situatën fragjile të sigurisë në këtë periudhë. Njëjtë ju kom dëgju që shtu të folë, kur ishit unë jam presidente vendit, nuk jam deputete. Mirë. Dhe nuk i shtyj unë ligjet për para. Unë fund i dekretoj ligjet, shtyj për para politika, ashtu si që po e bëj, mirë po nuk më varet gjithë që ka nga një presidente. Po natyrisht që është politikë, pra ndaj edhe po e shtyj. Ashtu si që shtyj në çdo takim, e shtyj edhe kur flasë në përmjet jush me publikun, me qytetarët e Kosovës, vetëm ta përfundoj. Pra përveç ushtrisë dhe policisë son, kemi një prezencë të rëndësishme të NATO-s, e cila, si pas diskutimeve që i kemi vazhdimisht me partnerët tonë, brenda pak ditësh në qofë se është nevoja dhe ka rrezik iminent, me njëherë mund të duplifikohet, të dyfishohet numri i tyre, brenda ditësh në qofë se rritet rreziku ose ka ndonjë... Një pombiseda që i keni me NATO, a i shohin ata deklaratat e Vučićit problematike apo brengose? Më shumë NATO-ja e sheh
situatën në teren, kurse partnerët tjerë që merën kryesisht me analizën e deklaratave politike, natyrisht që i shohin shqetësuese këto deklarata, mirë po unë mendoj që askush nuk e njeh Serbinë më mirë se ne. Sepse ne jemi ata që e kemi përjetuar luftën nga ana tyre, ne jemi ata që e kemi përjetuar dhe përjetojmë akoma në lëkurën tonë, se çka nuk kupton ta kesh një shiverior që vazhdimisht e destabilizon shtetin tonë. Po jeta tash historia jone ka dëshmu që edhe kur kemi pabarazi në armë, është shpirti luftarak dhe gatishmëria për të sakrifikuar për lirinë e vendit tënd që e bën diferencën. Këtë gjë po e shohim në Ukrainë, këtë gjë ne e kemi parë në vitet e 90-ta në Republikën e Kosovës. Ne atëherë kemi luftu, Kosova ka luftu, Çekia ka luftu për ball ushtrisë më të ndër ushtrit më të madh evropiane dhe siç e dini rezultati në fund ka qenë bashkarisht me NATO-n që ata janë tërheqën nga këtu. Prandaj edhe tash jemi përsëri bashkarisht me NATO-n në rast se ka tendenca destabilizuese, Serbia e din shumë mirë, kjo gjë i është bërë e qartë që nuk do të përballen vetëm me forcat tona, por do të përballen bashkarisht edhe me forcat e partnerëve. Këto ditë po duhet dalë te raporti i publikuar i Departamentit Amerikan Shtetit për Drejtat Njeriut, raporti Doshit, është përmend specifikisht Valdete Doka, shkarkimi Valdete Dokës si politikisht i motivuar. Çka është komenti jot për këtë dhënë që tash ka hir raport të Doshit? Komenti im është i njëjtë siç ka qenë më herët, është ndër vendimet më të mira që ka marrë si president e Republikës së Kosovës dhe përgjatë tërë mandatit tim do të vazhdoj të punoj me ngulm që në institucionet tona të ketë integritet. Jo vetëm profesionalizëm, por të ketë integritet. Ai vendim jo vetëm që ka qenë i drejtë, por ka qenë në përputhje të plotë me ligjet dhe kushtetutën e vendit, por më lejoni t'ua lexoj sakt siç ka thënë raporti Doshit. Raporti Doshit në asnjë moment nuk e vlerëson vendimin tim si politikisht të motivuar. Raporti i Doshit e citon opozitën dhe pjesë të shoqërisë civile. Po? Pra është opozita dhe shoqëria civile thot që e kanë quajtur politikisht të motivuar. Edhe misionin dhe, e EU Observers, po, Musaro, e citon po, që kam po. E citon edhe misionin e EU Observers dhe më citon edhe mua. Pra i citon të gjitha palët. Mua më citon që kam thënë që është shkelur integriteti dhe prandaj është shkarkuar. Raportin e EU Observers i citon lidhur me arsyetimin e vendimit. Shoqërinë civile në vendin tonë, pjesë të shoqërisë civile dhe opozitën i citon të kenë thënë ata dhe jo si vlerësim i Doshit. Pra thot shoqëria civile dhe opozita i kanë trajtuar si vendim politikisht të motivuar. Në asnjë vend raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit nuk thot vetë, pra nuk bën vlerësim të vetin se ky ka qenë vendim politikisht i motivuar, por thjesht i citon të gjitha palët. Pra njësoj siç më ka cituar mua, i ka cituar edhe të tjerët. Ne e dim, e kemi ditur edhe më herët që shoqëria civile pra thot që decision is viewed by the opposition parties and civil society as political motivated. Pra vendimi është parë nga partitë opozitare dhe shoqëria civile si motivuar politikisht. I citon ata, nuk është ky vlerësim i Departamentit Amerikan të Shtetit. Mirë, po du me fol për politikën e jashtme. Një vjet pas jeni presidente, kallëzom çka konsideron arritjen më të madhe në politikën e jashtme, por arritjen cilën qytetari thjesht ka mujt me pa. Sipas te, çka është arritja më e madhe në një vitin e fundit? Ndoshta për ta thënë me fjalët e presidentit Biden në letrën e tij të fundit, ku ai po citoj, thot përgjatë vitit të fundit, Republika e Kosovës vazhdimisht ka treguar leadership në arenën globale. Për çështje të ndryshme, këto janë fjalë të presidentit Biden, dhe në qoftë se dikush si beson vlerësimit ton, besoj që i vlerësojnë besimit të miku ton më të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe presidentit të SBA-ve. Përgjatë këti viti, angazhimi ynë ka qenë i jashtëzakonshëm, që Kosovës t'i dëgjohet zëri në çdo cep të botës, si shtet i cili mund të jetë i vogël, por shtet që ka zë të rëndësishëm, jo vetëm për temat me cilat po merremi ne si rajon, por edhe temat të tjera në të cilat ne mund të japim kontribut, si shtet që sot ka një demokraci të zhvilluar. Për shembull, kemi qenë partneri kryesor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës sa i përket çështjes së Afganistanit. Jemi ndër partnerët kryesor të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara edhe sa i përket çështjes së vendimeve që merren sa i përket tani krizës së fundit në Evropë. Natyrisht që ne nuk kemi armë për t'i dhënë Ukrainës. Megjithatë,
këto ditë nuk është me rëndësi vetëm ndihma që jepet sa i përket armëve, por ka edhe shumë rëndësi se kush kontribon, qoftë nëpërmjet sanksioneve, qoftë nëpërmjet ngritjes së zërit, për të dëshmuar se kjo është një luftë ndërmjet tiranive apo autokracive në njërën anë dhe demokracive në anën tjetër. Kemi qenë ndër partnerët kryesor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe në luftimin e ekstremizmit, terrorizmit, e shumë e shumë raste të tjera kemi pasur misione të përbashkëta me Shtetet e Bashkuara dhe do të kemi edhe të reja, dhe natyrisht e kemi rritur edhe bashkëpunimin ushtarak me partnerët tanë në NATO. Sa i përket prezencës sonë, Kosova kur nuk ka qenë më prezente në për vendet të ndryshme të botës, duke treguar edhe historien e saj të suksesit, por edhe duke rritur mbështetjen për Republikën e Kosovës. Natyrisht që sfidat janë tepër të mëdha, sepse përgjatë shumë viteve ne kemi qenë të portretizuar me një imazh komplet tjetër, dhe sfida kryesore përgjatë këtij viti ka qenë që të krijojmë një imazh të ri për Republikën e Kosovës, dhe sot e keni në të gjitha mediat botërore që nënkupton jo vetëm media, por parasysh të qytetarëve dhe institucioneve të atyre vendeve, një Kosovë me një imazh të ri, që është imazh jashtëzakonisht pozitiv që Kosova nuk e ka pasur që... Mirë, që kjo ngritje i imazhit... Pra, 15 vitet e fundit. Ka qytetarë që ju këqyrin që do të thoshin, edhe po kom qef atyre mi ju përgjeq. Me gjithate, mas një viti punën politikë jashtë me liberalizimi që ka ndodhë, njohje të reja s'ka pas, hymje në institucionin ndërkomtare s'ka pas, na investim të madhë ekonomik që nëzirë Kosovën prej që saj humnere ekonomike me ardhë, investimit huja s'ka pas. Qka i thuj që të në qytetarve, që mas një viti nuk e kam po në lëkurën e vetë naj rezultat ndryshe për politikës jashtëme? Rezultati ndryshe është si dita me natën. Dhe unë nuk besoj që ka qytetar të dhëmendshëm në Republikën e Kosovës që thot nuk po shoh rezultate ndryshe. Liberalizimi, mjafton, njohje. Pak, me po mënyrën se si është për... Politika jashtëme është përfaqësim. Me pasë si është përfaqësuar Kosova më parë dhe si përfaqësohet tani, dhe me thënë nuk ka rezultat ndryshe, është vërtet absurditet e para. E dyta, sa i përket njohjeve, sa i përket, po, natyrisht që është rezultat, sepse atë shohin partnerët ndërkombëtar si partner kredibil, apo jo, është rezultat konkret. Ata s'pëthojmë pëse ju e më të mirë kena mi u dhonë liberalizimin. Jo, pikrisht për këto mundet me u dhonë liberalizimin, sepse janë të kënaqur me punën që po e bën Ministria e Punëve të Brendshme. Këtë pikrish në thonë neve. Asë njeni s'ka thonë që kom ju dhonë liberalizimin. Po vetëm se s'ka thotë të jeta nuk do me thonë që s'ma thotë mu si presidente vendit. A, një kalzonat neve. Do një nga shtetet. Nështë ta nasë pra, shohim. Po, atë unë po mundona me ta tregun që fëse më lejon me ta spjegu. Ajde. E para, sa i përket liberalizimit të vizave, duhet ta kuptojmë që kriteret janë plotsu moti. Arsyeja e mos liberalizimit kanë qenë çështje të brendshme, puro të brendshme, të 2-3 shteteve, të cilat e kam bloku deri sot këtë proces. E dini, një ndërto është Franca. Franca në momentin që ne kemi arë në pushtet, i kanë shprej disa shqetsime për çështje që kanë të bëjnë me fushën e punëve të brendshme. Që të gjitha janë trajtu në afat rekord. Dhe vetë institucionet e Francës më kanë informuar që janë të impresionuar me këtë punë. Natyrisht tani pritet në momentin e përfundimit të zgjedhjeve. Cilat kanë qenë këto vrejtje që i kanë dhënë? Bisedoni me ministrin e punëve të brendshme dhe ju tregon në detaje se cilat, sepse janë çështje krejt teknike. Krejt janë çështje teknike. Po, edhe mas kësaj publikisht Macroni ka thënë s'kom ju dhon vizat. Mas kësaj, jo, publikisht Macroni mas kësaj nuk ka thënë s'kom ju dhon vizat. Çka ka thënë? Ne duhet të presim të përfundojnë zgjedhjet në Francë dhe pas zgjedhjeve në Francë kjo çështje do të mund të shtyhet përpara. Unë nuk do të jap datë, sepse në fund fundit ky do të jetë vendim i këtyre shteteve individualisht po dhe jo vendimi joni. Veç edhe ma shumë, Macroni ka mu bindë që nuk guxon me liju ma shumë imigrant, sepse sentimenti është anti-imigrant. Liberalizimi i vizave me Kosovën nuk nënkupton që do të shkojnë emigrant nga Kosova ilegalisht. Nuk po kupton, po qashtu po përjetohet. Kosova, po nuk po përjetohet, sepse është spjeguar keq në të kaluarën dhe ky është problemi. Problemi është që Kosova nuk mund të krahasohet me vendet e tjera të cilat kanë kriju probleme të tilla, sepse edhe sot nuk është as në top 40-ën e vendeve që prodhon emigrant. Do thotë Kosova është diku në krejt në fund të listës. Pra krejt shtetet tjera të cilat prodhojnë më shumë emigrant se sa ne, janë Zonja Osmani, statistikat po thonë që viza lypin shumë, vizat punës kosovart lypin shumë, vazhdojnë me lypë shumë. Unë po flasë për emigrim ilegal, sepse ky është shqecimi ty në kryesor, nuk po flasim për viza. E kam sqaru dhe këtë e ka konfirmu, pastaj edhe ambasada Gjermane. Janë paka shumë diku 50.000 njerëz, të cilët 3-4.000 trajtohen dhe pastaj të tjerët
prap aplikojnë të njëjtit. E ka konfirmuar edhe vetë ambasada Gjermane këtë që po e them unë, zyrtarisht e keni informatën e konfirmuar. Nuk janë pak, mirë po në krahasim me shtetet e tjera jeta, ne prodhojmë shumë pak emigrant. Në krahasim me shtetet e tjera, të cilat tashmë përfitojnë nga liberalizimi i vizave. Pra për Kosovën nuk ka asnjë frikë të vetme. Jemi duke u marrë me këtë çështje, zgjedhjet e Francës pasi të përfundojnë, po shpresoj që do të shohim rezultat konkret. Por këtu s'ka të bëj më me plotësim të kritereve nga ana e Kosovës. E dyta sa i përket njohjeve. Ju e dini që këtu... A mundi me fokusu të 5 venet evropiane? Qka jeni të bu për 5 venet evropiane me në njohët? Po punojmë shumë afer me tu, edhe direkt ne si institucionet e Kosovës, por po punojmë edhe në përmjet partnerve të anë, të cilët po ashtu besojnë që fokusi kryesor duhet të jetë të 5-shja evropiane. Me gjitha të, mos të harojmë që rritja e numrit të njohjeve, në qofse dojmë ndërlidh me antarësim në organizata ndërkomtare, nuk mund të fokusohet vetëm në Evropë, sepse shpesh herë, në qofse aplikojmë për të zëm Interpol, ose ndonjë organizat tjetër, neve na duhen edhe vota të kontinenteve të tjera. Mirë, po për Këshillin e Evropës dhe NATO, kruciale janë 5 vendet evropiane. 5 në bashkimin e, që janë antarët bashkimit evropian, edhe 4 janë në NATO. Natyrisht që për këto dyja po, për duhet ta kuptojmë, sa i përket Këshillit e Evropës, votat finale janë vetëm 2/3 që na duhen dhe askush nuk e ka të drejtën e vetës. Mirë, prandaj edhe Këshilli i Evropës është prioritet. 5 vendet evropiane, çka ke bë sakt veprimet e juaja në 5 vendet e Bashkimit Evropian në vitin e fundit? Ne kemi takuar disa prej liderëve të peshës evropiane, disa të tjerë nuk i kemi takuar akoma, edhe pse kemi kërkuar, disa të tjerë po komunikojmë edhe nëpërmjet vendeve partnere. Tash jeta një gjë duheni me ditë. Këtu as nuk mungon puna, as nuk mungon angazhimi, mirë po, gabimet që janë bërë në të kaluarën, ku komplet suksesi jonë në politikën e jashtme, është bërë i varur nga dialogu me Serbinë, duke ju thënë peshës evropiane, por edhe shteteve tjera, ju pritni vetëm se çfarë po bëjmë ne në dialog e pastaj merrni vendime, na ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë. Sepse tani shumica e vendeve me cilat ne bisedojmë, e ndërlidhin procesin e njohjes me dialogun Kosovë-Serbi, që është dëm i madh, e këtë dëm neve na kanë shkaktuar ata që kanë qenë më parë, të cilët dilnin dhe publikisht thonin ne jemi Palestinë, ne jemi Nagorno-Karabah, në qofë se nuk kryhet dialogu, ne nuk do të marim kur njohje. U bo tash përshatojnë e zhjerë, jo. Duke, u bo, po e prandaj ne po e ndryshojmë, ama ti po mendon, kur po ndrohet kjo narrativ? Që partnerët tonë e ndryshojnë mendjen brenda NATO-s për kundër domit që është bërë. S'ke notës, nota o një ditë, 365 ditë kanë kalu. Po tash ti e të folë për një dëmë që është bë palë që një kohë të gjatë, so kopo dhe i cili nuk ndryshon me njëherë, sepse në qofë se të tjerët paranesh, kanë dhënë premtime që asgjë nuk duhet me ndryshu në Kosovë, as nuk duhet me procedu me politikën tonë të jashme, por duhet me prekat sustën e pauzës, deri sa të kryhet dialogu Kosovë-Serbi, mund duhet në baza ditore, në radhë të parë, partnerët tonë kryesor me i bindë, që ne duhet me riprocedu, me rienergizu dhe më marrë me njohje, me antarësime, sepse ata thonë, ata para jush neve në kanë garantuar që nuk do të procedohet me asgjë pa u kry dialogu, pra duke a dhënë vetën Serbisë, sepse thuash që gjithë shka në njohje dhe antarësime duhet lënë në duar të dialogut, nënkupton që ne duhet me pytë Serbinë për gjithë shka. Mirë. Pra nënkupton që drejtën e vetës e ka Serbia. Zonja Osmani, tash, nuk përjashtohet mundësia që ju jeni të punu këtë drejtën. Ju po mendoni që gjithë shka ndryshohet. Dinamikën ndryshe për njohje, hajde jo 5, një njohje s'ka orë. Është kjo punë sikur me qitë trenin, asë nuk e apliku në organizatën. Është kjo punë sikur me qitë trenin, komplet prej binarve, e tash e din është tonelata i randa i tren. Mas pari duhet me këthy në binarë. E pastaj eci treni për para. Na jemi të e këthy në binarë, ko, po, disa so, munden me qenë çështje muajsh, disa procese munden me qenë çështje vitesh. Këtë vit do të aplikojmë për antarësim në Këshillin e Evropës. Kjo është e qartë, tashmë i kemi marrë disa takime koordinuese në këtë drejtim, po e sqaroj, te Këshilli i Evropës është më lehtë, sepse edhe në qoftë se peshja nuk voton për, prapse prap i kemi votat e mjaftueshme nga shtetet që na kanë njohur, por është procedurë. Nga aplikimi emrohen komisionet të cilat vinë dhe bëjnë vlerësimin e situatës në teren sa i përket drejtave të njerëzit. Ato kthehen me raporte në Këshillin e Evropës. Ja dërzojnë ato raporte Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës. Ato raporte votohen me rekomandime për Këshillin e Ministrave dhe në fund te Këshilli i Ministrave votohet me 2/3 ku janë qëndrimet e qeverive të cilat neve na kanë njohur. Mirë, tregon planin për Interpol.
Por, edhe UNESCO. Për Interpol, deri me 30 prill, do të merret vendimi përfundimtar, lidhur me atë se a do të mbetet për vitin e ardhshëm apo do të proceduohet këtë vit, se cilin hap do ta marrim në koordinim të plot në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse për organizata të tilla ndërqeveritare, ku përfshihen edhe shtete të shumta që nuk na kanë njohur, nuk është e lehtë sikur në Këshillin e Evropës, ku tashmë i kemi votat nga shtetet që na kanë njohur, pra duhet me u bindë edhe shumë shtete tjera jo njohse që të votojnë për. Kjo është proces i cili merr më shumë se sa pak muaj, dhe unë mendoj që me rëndësi është që ne të kemi sukses që kur të aplikojmë mos të dështojmë si herën e kaluar, se sa thjesht të ngutemi dhe ta ti të procedojmë, sepse aplikacioni tashmë është aty, ju e dini. Së thjesht të kërkojmë që të procedohet në qoftë se nuk jemi të sigurt që i kemi votat. Pra, deri me 30 prill do të marrim vendimin final sa i përket Interpolit, a do të procedohet në agend apo jo. Sa i përket UNESCO-s, si që dini, edhe kjo është një organizatë e cila përfshin shumë shtete që nuk na kanë njohur, edhe kjo nuk është këtë vit që do të aplikohet. Prioriteti për këtë vit është Këshilli i Evropës, prioritet janë edhe disa organizata rajonale të cilat pastaj do të mund të na shtynin drejt NATO-s, për shembull Adriatic Charter e tjera e tjera, edhe me insistu që tash pas krizës në Ukrainë duhet me u kriju një imperativ që procesi antarësimit në NATO me u pa nga shtetet antare nga spektri sigurisë, jo vetëm nga spektri i plotësimit kriterëve politike, dhe me insistu që Kosovës t'i bëhet ftesa për antarësim në PFP, partneriteti për paqe, sepse është absurditet që aty të përfshihen shtete anti-NATO, siç është Serbia dhe Belorusia, kurse mos të përfshihet Kosova. E si që dini, PFP është një hap drejt antarësimit në NATO. Pra, këto janë prioritetet tona. Këshilli i Evropës, bashkuara, partneritete për paqe, Adriatic Charter, organizata të tjera për të cilat nuk ka nevojë që të bindet më shumë se sa kontinenti i Jugut. Pra, ndihma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka me qenë kruciale, e thatë prapë. Sa kompani lobuse i kemi angazhu për me lobu kongresin SBA, sepse si që dini roli i këtyne kompanive është i madhë. Serbia vlerësohet që i shpenzon 40 milion dolar në vit me lobu kongresin, senatin, state departamentin, bizneset. Ju si Kosovë, ne si Kosovë, sa kompani keme? Për momentin janë procedurat të cilat janë duke u diskutuar dhe besoj që shumë shpejt do të lidhen disa kontrata. Nuk mund të jap numrin final, sepse edhe pse shumica do të fokusohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, natyrisht që ne duhet të fokusohemi edhe në Evropë, shkaku i prioriteteve që i përmenda pak më herët. Mirë, në Evropë, për momentin nuk ka kontrata në fuqi. Ju e dini që neve na është dashur të merremi me probleme edhe të kontratave të kaluara, po ju marr një shembull, ka qenë një kontratë e cila edhe pse kishte skaduar në mos gabofsha dhjetor të 2018-ës, ishin bërë shpenzime për te i datës kontraktuale. 200.000 euro shpenzime për te i datës e kontratës, që është jo legale. Pra, mu mduhet tani të merrem me këto shkelje. A në kanë qunë për mbarim në njëni për të në? Jemi vazhdimisht në rrezik me na qunë për mbarim, po tentojmë me diskutu këtë qështje, mirë po ka pas shkelje të shumë të tila, që pra, ju s'mundemi me angazhu njerës kredibel. Kemi shkrujt media tona, sidomos na kemi shkrujt shumë për kontrata të lobuse, jo me vedishme që farë kontrata ka pas, por që një vjetë ju në pushtet edhe asni lobis në Amerikë? E, po tash ne duhet mu siguru që nuk i bojmë ato shkeljet që jenë bond kalumën, qoftë sa i përket procedurave, mos të harojmë që pastaj për procedura mungesa e disa institucioneve, sa i përket qështjes e lidhjes e kontratave ka bërë, ka kriju një farloj paralize. Po, në shëpër shkon vetëm nëse janë kohët dikush, po mungesa e bordit të shëpës nuk të ndalë ty me i dhonë kontratat të lobuse. Po, është procedur e cila për shkak të kësaj është vënu deri tani, por nga informatat që i ka marë së fundi është që kjo është që është tjeditësh. Pra, kontratat e lobimit nuk duhet të bëhen shkeleshko, sepse po flasim për shumat të mëdha të bugjetit të Republikës e Kosovës, dhe natyrisht që në momentin që nënshkruhen, të gjitha do të kenë të bëjnë vetëm me avancim të interesave të Republikës e Kosovës, mbrojtje të interesave të Republikës e Kosovës, asë njëherë nuk do të jenë të lidhura me avancim të personaliteteve publike,
si që ka qenë në të kaluarën, apo avancim të interesave kundër Kosovës, si që ka qenë në të kaluarën, kur para taksa paguazve janë shrydzu për gjërat të cilat asë njëherë nuk e kanë shty për para interesi. Mirë, mas jemi të full për këtë tem, Wesley Clark është sot Kosovë, a i diri pse është sot Kosovë, Wesley Clark? Nuk e di. Okej. Me jam kurioze me ditë. Nuk është e domosdoshme me ditë un kushdo që vjen nga shtetet e tjera, e kam takuar zotin Wesley Clark. Po që po folni për NATO, ndoshta mendova që ka po, e vjen. Po un jam kontakt të vazhdueshëm me të, edhe kur nuk është në shtet, edhe kur nuk vjen në Kosovë. Jam takuar me të edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kur ka në Kosovë dhe jemi në kontakt me të pavarësisht se kur udhton. Atëherë me ken, kjo është pyetja e Merolls, me ken konsultohet presidentja jon kur don me bë politikat jashtme. E dim që në botën kaq shpejt edhe të globalizume ka institute të ndryshme në Evropë, ka institute të ndryshme në Amerikë, cilët e bojnë edhe shtyn politikën e jashtme, po më intereson kush është truri kam në Kosovë me cilën ju konsultoheni? Tash nuk është vetëm një tru. Ka shumë njerëz të cilët brenda kabinetit tim dhe jashtë kabinetit tim kontribuojnë në këtë drejtim. Në radhë të parë për gjatë këtyre 20 viteve që unë merrem me çështjen e politikës së jashtme, kanë ndërtuar kontakte shumë korrekte me shumicën ndërmuese të ekspertëve të kësaj fushe në Shtetet e Bashkuara dhe në vende të ndryshme evropiane, me të cilët unë jam në kontakt të vazhdueshëm për vendimet që i marrim. E dyta, brenda Kosovës, Kosova ka kapacitete dhe ka potencial, kemi 30 të reja të cilët janë të angazhuar në institucione, por edhe shumë të tjerë që japin mësim në universitete me renome ndërkombëtare, të cilët punojnë në institute ndërkombëtare, me cilët ne konsultohemi vazhdimisht. A kanë qitë në studentë kohët fundit, sepse neve përna duke që kapacitetet në diplomaci e bojnë shumë të ngurtë politikën e jashtme. Në fakt, nuk kemi dinamizëm. Kapacitetet e kujtë? Kosovës. A jeni të folë për stafin diplomatik të Kosovës? Jam të folë për kryimin e politikave të jashtme çdo qoftë, edhe për instituteve, Kosova edhe kur për nuk ka pasur, Kosova, edhe ekspertave. Kosova kur nuk ka pasur, tash unë se di cila është ekspertiza juaj që po e bëni ju këtë vlerësim. Kosova kur nuk ka Mos pasur politik, janë politik të jashtme, Kosova zero kur nuk ka sukses, pasur politik të jashtme, sukseset janë marramendse, në qoftë se e krahasoni me çfarë që ka ndodhur deri tani, Kosova kur s'ka qenë më prezente, dhe me imazh më të shkëlqyeshëm në jashtëm të një shteti, po kur nuk ka ndodhur Kosova të jetë më prezente se sa tash që është, ku do që shkruhet për Kosovën, nga The Economist, ku kam shkru unë, deri tek të tjerët, pa edhe asë një cent. A bon me ta thënë anën tjetër. Kosova po citohet si vend konflikt, referenca është jo si vend zhvillimi, nuk është referenca. Konflikti, krasohet Kosova, pyetet Kosova pse konflikti është temë. Jo, Kosova pyetet sepse Kosova është histori e suksesi, sepse Kosova e ngrit zërin për demokracinë, sepse Kosova nuk lejon që liria dhe demokracia të vëhen në pikë pyetje, dhe sepse Kosova, për dallim prej shumë vendeve të tjera, sidomos për dallim prej fqiu tonë jor, tregohet se është gjithmonë në anën e së drejtës, në anën e vërtetë historisë, kështu që edhe në anën e partnerëve tonë. Për këtë arsye edhe flitet me Kosovën, nuk flitet Kosova në asnjë moment nuk po paraqitet si vend konfliktuaz. Përkundrazi, Serbia po paraqitet si vend konfliktuaz. Çe ke shkuën në Turqi? Kohën e fundit ke shkuën në Turqi? Raportet me Erdoganin janë të mira, mirë, në rregull? Shumë, jo vetëm me Turqi, por Erdogani në Turqi investon në zhvillim, investon fabrika ku prodhohen gjanat, në Kosovë nuk kemi qasë investimi. Kallëzoma një investim të vlefshëm nga jashtë. Nuk ka pas deri tani, nuk do të thotë që s'do të ketë ta shëtutje. Pse nuk ka pasur. A do të ketë? Pse natyrisht që do të ketë. Ne kemi pytë shumë, jo sa në kalumën, pse s'ka pas. Krejt fokusi yn është që të sigurohemi që partneritetin ndërshtetëror me të gjitha shtetet që ne bisedojmë, jo vetëm me Turqinë, jo vetëm me Shtetet e Bashkuara, jo vetëm me Bashkimin Evropian, është që investitorët e huaj të jenë investime të cilat janë të bazuara në krijimin e vendeve të reja të punës. Dhe pas vizitës së Turqisë, ka interes zhvillim në këtë aspekt. Ka shumë interesim, jemi në, jo vetëm vizitës në Turqi, mfalni, po un kam biseduar me biznese, e me oda tregtare, e me shtete, nga Shtetet e Bashkuara deri te vendet tjera të Evropës, dhe të gjitha kanë qenë publike. Takimet e keni po, apo ju po përmendni vetëm një shtet? Unë po e di rezultatet ku kanë po qenë me Austri, me Gjermani, rezultati i takimeve tjera, sot. Rezultati është që kur s'ka pas interesim më të madh të investitorëve të jashtëm, po okay. Dhe ky interesim shndrohet pastaj në
biznese konkrete të cilat vinë investojnë dhe kryojnë vendet të reja dhe punës. A kena naj emër që është interesun që ka ardhë madje me bo fizibilitet në Kosovë? Ka plët emra, mirë po nuk mundem në këtë fazë me nda me ju, sepse vetëm atëherë kur janë të sukseshme të gjitha këto dhe vendosët përfundimisht për investim në Kosovë, atëherë këto bëhen publike. Nuk mundesh në këtë fazë. A bënë në këtë ditën, qka po dojnë me investu ata? Ka shumë fusha. Fusha energjisë është një. Fusha energjisë është një, sidomos energjia e ripërtrishme, industrit e tjera, duke përfshi industrinë e tekstilit, industrinë ushqimore, industria metalit, industria e drurit e shumë e shumë të tjera, si që din siguria e ushqimore është një prej temave themelore në botë këtë ditë, pra ndaj edhe bujtësia është një prej fushave ku ka interesim të jashtëzakonshëm për investim. Pra nuk ka fush në të cilën fusha e teknologjisë informative, ku Kosova ka potencial të jashtëzakonshëm, në të gjitha këto ka investitor të rëndësishëm, ka emra të mëdhej nga Shtetet e Bashkuara, nga Gjermania, nga Turqia e vendet të tjera që kanë interesim. Në momentin që ne i qojmë deri në fund këto punë, natyrisht që do dalim dhe do të flasim për to. Nuk mund të flitet kur ende jemi në proces të diskutimeve dhe në fund mandatit, këto janë deri në fund mandatit ju. A mund të po investim serioz që vjen prej vizitave që jeni të imë? Absolutisht që po. Absolutisht do të ketë investime serioze që do të krijojnë vende të reja të punës, që do të transformojnë ekonominë e Republikës së Kosovës dhe do të krijojnë perspektivë shumë të mire më të qartë për qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe kjo është pikrisht rezultat i kësaj politike të jashtme që kur nuk ka qenë ma dinamike në Republikën e Kosovës dhe këtë po e thëmë si një prej njerëzve që qoft ka qenë më herët e involuar, qoft akter që e ka mbikëqyrë për sa afërmi politikën e jashtme. Më e rëndësishmja është që politika e sot me jashtë me Kosovës nuk lëbën as për interes individual, as për biznese individuale, si që kemi parë në të kaluarën. As për lëkurën individuale të dikujt, as për bizneset e pronat individuale të dikujt, vetëm për Republikën e Kosovës dhe për qytetarët e saj. E nuk ka ndryshim më substancial për një shtetë sësa kë. Majnë në mend këtë. Mirë, shpresojmë ja po edhe rezultatin. Natyrisht që do të shemi. Po lobëm për shtetin, po du me të pytë pak, po du me dalë të tema Balkanit hapur. Sa është vështirë me bindë ramën që Balkani i hapun është gabim? Edhe po me interesën qëfar forma gjatë vitit fundit ke provu me bindë që Balkani i hapur është gabim? Unë kam provuar në takime dhe... Por ka një kohë të gjatë që nuk kemi pasur takime, kryeministri e ka takuar disa herë në ndërkohë. Mirë po është një qasje shumë e ngurtë e Shqipërisë sa i përket kësaj teme, që për mua është komplet e parësueshme dhe në të njëjtën kohë e pakuptueshme. Sepse në njërën anë për këtë nisë me cila, si që dini, burimin e ka në qytetin e Novi Sadit në Serbi dhe në interesat hegemoniste të Serbisë, kur nuk është qartësuar në letër se cilat janë qëllimet, çka po synohet, në qoftë se të gjitha palët do trajtohen të barabarta e shumë çka tjetër, po ashtu janë shkelur parimet themelore mbi të cilat do duhet të ndërtohen nismat rajonale. Parimi barabarësisë së palëve është shkelur dhe parimi gjithë përfshirjes që nga lindja e nismës. Sepse për çdo nismë rajonale, si që dini, ky ka qenë parakusht, që nga fillimi të jenë të gjitha 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor të përfshira. Këtu ne atëherë as nuk jemi ftuar, as nuk jemi konsultuar, e kemi parë nga mediat për një nismë të tillë, kemi kërkuar informata, nuk na janë dhënë, kur diçka konkrete nuk është dorëzuar, dhe në të njëjtën kohë besoj që me kalimin e kohës është qartësuar që nëpërmjet kësaj Serbia po synon ta dominoj rajonin tonë dhe për fat të keq jo vetëm nga aspekti ekonomik. Tani pi përmendi dy aspekte që janë shumë e rëndësishme i ditë sidomos kohëve të fundit. Në qofë se synimi qenë ka me u zhvillu rajoni, a e kanë mendu që tani në përmjet marveshje së trektisë së lirë, që Serbia po e bën me Kinën, që kjo faktikisht e hap rajonin tonë nda indikimit ekonomik të Kinës, sepse gjithë shka që hynë në përmjet marveshjes për trektisë të lirë, në Serbi hynë edhe në shtetet tona të tjera, sepse atëherë thuhet që s'do të ketë kufi e tjera tjera. E dyta, duke ditur ndikimin çdo ditë e në rritje të Rusisë, sidomos atë ushtarak, edhe politik, por edhe ekonomik, të Rusisë në Serbi, dihet që kushdo nga Rusia që depërton në Serbi, si pas Balkanit të hapur, do të depërtoj edhe të këne. Pra, përfundimisht, nuk po i pengon me full me Serbinë, Balkani hapur është një mundësi për hapje të rajonit tonë ndaj Serbisë, ndaj Rusisë dhe ndaj Kinës. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme edhe për interesat e Evropës si kontinent,
rrezikshme edhe për interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe për shtetet e tjera që e dojnë demokracinë dhe i luftojnë interesat dhe ndikimin më lind që e ka edhe Rusia edhe Kina. Po ndoshta Shqipëria po e don këtë ndikim. Po e don konsumatorin sërb, po e don konsumatorin. Nëse e don le ta mbaj për vete e mos ti bëj presion Republikës së Kosovës për nisma të tilla, të cilat kanë synim që të arrisin hegemoninë e Serbisë. Ne e njohim Serbinë shumë mirë. Serbia nuk ka shprehur as gatishmërinë më të vogël që Kosova aty të hyjë si shtet i pavarur dhe sovran, dhe natyrisht që ne nuk pranojmë asgjë tjetër më pak se çka jemi, të pavarur dhe sovran, dhe të barabartë. Asgjë tjetër më pak. Tash, kur po folim për historinë dhe çka u ndodh momentalisht, jemi me një pikë ku ku potencialisht mundet me ndodh hipotetikisht një konferencë rajonale ndërkombëtare e paqes, e cila do të negocionte ndonjë marrëveshje mes Rusisë dhe Ukrainës, në shtangjashëm se marrëveshja përpara që ka qenë konferenca e Parisit në 1919, po e bëj qatë lidhje për shkak se atëherë shqiptarët nuk kanë pas përfaqësim në atë konferencë, s'kan mujtë mu marrë vesh fiset kanë me qu, sërbët brenda dy dite e kanë qu Nikola Pashisi në atë kohë. Sot, me bo hipotetikisht, prezidente Bashkia ndërkombëtare me kërku një lider të shqiptarëve, vetëm një lider, që e përfaqëson krejt shqiptarët në qatë konferencë, kush kishme qenë qaj lider? Kujti kishim besu me i përfaqësu krejt shqiptarët e rajonës se gjasat janë që nuk e thirin çdo shtetë më përfaqësu? Bashkësia ndërkombëtare, shumica dërmuese së cilës e ka njohur Republikën e Kosovës si të pavarur dhe sovrane, nuk do të kërkoj asnjëherë që të shkoj vetëm një lider në emër të gjithë shqiptarëve, por do të kërkoj nga Republika e Shqipërisë që ta dërgoj përfaqësuesin e vet, dhe nga Republika e Kosovës që ta dërgoj përfaqësuesin e vet. Kënd do ta dërgoj Republika e Shqipërisë, unë nuk mund të flas në emër të Republikës së Shqipërisë, por besoj do ta dërgoj kudo që është udhëhec i atij shteti. A mendoni se Kosovën do ta ftojë me të vërtetë? A jemi na relevantë që të jemi po aq relevantë sa janë të gjitha shtetet e bashkimit e Ballkanit Perëndimor. Pra deri tani Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mos e harroni këtë gjë. Asnjëherë nuk e kanë larguar Kosovën nga një tryezë ku janë ftuar shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor. Nga 2008-a. Po sot kjo konferencë për Ballkanin Perëndimor. Po ju flas për një konferencë ndërkombëtare. Edhe kur flasim për çështje të tjera, sepse këtu nuk është çështje e ndarjes së tokave në baza etnike. Pra, nuk mund të kthehemi në logjikën e shekullit të kaluar, të flasim për vitet 1919-ën. Tash është ndryshe, është bota sot e ndryshe ka qenë atëherë. Tani, Kosova është e pavarur dhe sovrane dhe flet me zërin e saj. Nuk flet askush në emër tonin, flasim ne, si udhëhec të zgjedhur të Republikës së Kosovës, kudo që mbahet një konferencë ndërkombëtare, pavarësisht temës, ju e dini, edhe kur flitet për luftimin kundër Daesh, Kosova ftohet ndaras. Edhe kur flitet për samitin e demokracisë, unë jam ftuar ndaras. Edhe kur flitet për çështje të tjera sa i përket ta zëm luftimit të terrorizmit global, Kosova ftohet ndaras. Edhe kur jemi në Southeastern European Cooperation Process ta zëm, brenda rajonit ton, Greqia, shteti jon johës, Kosovën e fton ndamas, po unë të fola edhe në nivel global. E tash u ktheva te niveli rajonal. Por një edhe në nivel global, paqës, Kosova do të përfaqësohet nga përfaqësuesit të saj të zgjedhur përfaqësuesit e Republikës së Kosovës. Mirë, tash po du pak me fol te arritja e konsensusit brenda Kosovës, për shkak se kemi pas president të cilët nuk kanë shumë shpesh me arrit këtë konsensus, po më intereson tash çka keni mësuar ju prej përvojave të këqija të kaluara edhe ndërtimi me thonë shkurt, po dalë në temë. A ka hatërmbetje prej takimit të fundit që e keni pas me Lumir Abdigjikun edhe përfaqësues të tjerë të partive, kur i pa të thirrë për shtyrjen e zgjedhjeve lokale, kur është momenti i radhës që të kanë ardhur krejt kryetarët e partive me bisedu për një çështje? Edhe kur i ke thirrë, ai ke thirrë? Po, i kam thirrë dhe kanë ardhur prapë. Hatërmbetje prej atij takimi mundem me pas vetëm unë. Askush tjetër. Në veçanti jo opozita, sepse unë në atë takim, kur kemi diskutuar rreth mbajtjes apo jo të zgjedhjeve në datë, ja pa ta dhënë të drejtën e vetos opozitës, që s'ka ndodhë kur asnjëherë në historinë asnjë presidentit Republikës. Ma gjeni një, do të kërkoj falje. Nuk ka ndodhur asnjëherë që e drejta e vetos për një proces kaq të rëndësishëm, ku dikush tjetër e ka shumicën parlamentare, të jepet e drejta e vetos opozitës. Mirë, kur ka ndodhur? Atëherë unë e kam bërë të qartë
që në qofë se opozita nuk pajtohet për shtyrje të zgjedhjeve, atëherë unë si presidente nuk do t'i shty zgjedhjet. Opozita kanë thënë nuk dojmë me i shty, ashtu kanë bet, nuk i kemi shty zgjedhjet, kanë bet në datën e caktuar. Pra, nuk di çka më shumë një president mund t'i ofroj mundësi opozitës, se sa t'ju jap të drejtën e vetos për kundër numrave që i kanë në parlamentet. Mirë, që pëtë kalëzoj që këtu në qëtë studio, tjetër, po, jeni kritiku që nuk i keni thirë për, për kur u bon zgjedhjet parlamentare në Serbi, kur reagun Quinti, Quinti ka shku i ka taku opozitën, ju nuk i keni thirë opozitën para se me marë vendimin për zgjedhje parlamentare mos u majtë Serbi. Të gjithë ishin pro, ata që i kishim në studio përfaqësuesi, ishte Lutfi Aziri, ishte Ardian Gjini, ishin kundër mbajtjeve të zgjedhjeve parlamentare në Kosovë, por tha presidentja, po na thirë për Ukrainë, ku ka shumë pak dilema, e s'po na thirë për qësi zgjedhje ku Quinti vjen edhe na pyt neve që ka mënojmë na. Pra, as pas kam pas dilema. Se tash që fëse thute Ukraina ka pak dilema, e të këto tjera të s'ka dilema, kishin nevoj për presidentës me qenë t'informu. Për shkak nuk se para asaj, para ati takimi, unë i kam ftu në shumë eventet të tjera ku ata nuk venin dhe ka qenë për shtypja ime që nuk dëshirojnë të diskutojnë. Kjo ka qenë arsyeja e parë dhe arsyeja e dytë ka qenë sepse ata tashmë ishin deklaru publikisht për këtë temë dhe dihej qëndrimi i tyre. Shumë mirë dihej qëndrimi i tyre. Kjo është e para. Pra për diçka që dihej qëndrimi dhe ata në asnjë moment nuk kanë shpreh gatishmëri që të konsultohemi bashkë, është bërë e qartë që ata do ta mbajnë atë qëndrim që e kanë pas dhe unë mendoj që është bërë shumë mirë që në fund kjo çështje është diskutuar edhe në parlament, ku është institucioni më i lartë legjislativ, ku partitë kanë të drejtë edhe me votë ta shprehin qëndrimin e tyre, sepse kështu ka ndodhur sa i përket çështjes së referendumit. Sa i përket çështjes së zgjedhjeve të Serbisë, ne kemi qenë vazhdimisht në kontakt me institucionet të cilat do duhej të siguroheshim që në rast të ndonjë tensioni të kemi përgjigjen gati, sepse vazhdimisht ka pas kërcënime nga ana e Beogradit që në qovë se nuk lejohen zgjedhjet, ata do ta eskalojnë situatën. Mirë, po pëse mos me tentu tani, maksimalisht me marë dhe opozitën përket, në anën e ju? Saj përket, saj qështje, nuk është e vërtet që kjo temë nuk është diskutuar fare, këta persona që ju po i përmendni nuk kanë qenë ato takime, në disa prej takimeve kur ne kemi diskutuar për Ukrainën, është diskutu edhe kjo temë, dhe që po e përmendni njëra nga partitë opozitare, përfaqësuesi asaj partie opozitare me ka thënë që ju lutem gjithçka të merret në koordinim me bashkësinë ndërkombëtare në mënyrë që mos të kemi tensione. Në qovë se vendosni me refuzu, na keni prapa, për çka do që keni nevojnë nga ne, na tregosi presidentë. Dhe pasaj e kemi vazhdu. E kemi special që me u koordinu para se me dalë reagimi i Quintit. Për shkak se, dul, që po tregoj, është qështje shumë teknike, sepse është menduar që do të ketë ko për këtë qështje të diskutohet deri afër 3 prillit, si që kemi pasur edhe qështje në referendumit. Po? Të kujtohet për referendumin 24 orë. Para referendumit është marrë vendimi final, ne më herët e kemi pasë, por është bërë publik. Kurse sa i përket zgjedhjeve të 3 prillit, për shtypja jonë si institucione ka qenë, që ne do ta diskutojmë, se tekstet vinin propozime të reja, ne dërgonim propozime të reja, pastaj Serbia dërgon dhe një propozim të ri, dhe pastaj kur ne akoma ishim në diskutime me Quintin, doli deklarata sa i përket mos pranimit tonë, të propozimit të Serbisë, sepse ne nuk e kemi pranuar një propozim të Serbisë ku Kosova konsideroi si pjesë e saj, ku në fjalinë e parë thuaj që Serbia do të mbajë zgjedhjen në Republikën e Kosovës, në Kosovë, se normal që ata thonë. Duhet të pranojë që ishte Republikë, i papritur ai reagim, si për publikun edhe për juve, apo ishte kogja rigoroz? Për mua është ka qenë e papritur sepse aty thuhen disa gjëra të cilat akoma nuk kemi marrë përgjigje nga Quinti përkundër kërkesave të mia, sepse janë dhënë disa vlerësime të tilla, sepse ta zëm nuk mund t'i thuash Kosovës, nuk mund t'i, nëse është një shtet, të cilit nuk mund t'i thuash që nuk i trajton pakicat sipas standardeve më të larta evropiane ndërkombëtare. Nuk mundesh Kosovës me thonë. Atë kanë Quinti apet harroje masa jo sa Osmanin, Albin Kurtin, Glaukon Jufsën. Kosovës si shtet nuk mund t'i thuash kurrë një gjë të tillë, sepse në asnjë nga shtetet e Evropës, në kohën e Vjosa Osmanit, Albin Kurtis, po ju thonë. Në asnjë nga shtetet e Bashkimit Evropian nuk ke standard të mbrojtjes së të drejtave të pakicave siç i kemi ne.
Le të më tregojnë ato, cila ndosh nga shtetet e Bashkimit Evropian nëse e kanë standardin e njëjtë, ose le të ma tregojnë ndonjë rast kur ato vet kanë i kanë lejuar serbët që jetojnë në kryeqytetet ose qytetet e tyre që të votojnë nëpërmjet një letre siç donte Vučići ta dërgonte, po, Kosovën e konsideronte shtet. Kosovën e konsideronte pjesë të territorit të vet. Ne nuk jemi, ata nuk janë të bindur me menu ndryshe. A pet e po, bojnë presionin e njëtë Kosovës. Qka mundë me thonë njëta janë mësu kështu, vetëm me thonë po, pavarësisht ambrohet sovraniteti, pavarësisht ambrohet interesi i Kosovës, e kam shiqu lëkurën e vetë edhe kanë thonë po. Po vjen keq, po ky ka qenë realiteti. Po thua një realitet i hidhur me të cilin janë Rambuje? Mësuar, një realitet i hidhur me të cilin janë mësuar, po flas për këto koncesionet që janë bërë pas pavarësisë dhe pas atisorit. Për këto koncesione janë. Edhe Rambuje, Pjosa. Hajde po shkojmë deri në Rambuje. Edhe Rambuje. Po do të shku deri në Rambuje sepse ka qenë situatë lufte. Mos e krahaso situatën e luftës me situatën e paqes pas pavarësisë, ku pa asnjë arsye janë pranu gjëra të cilat e kanë dëmtuar rënd sovranitetin e landit. Me që pranu gjëra edhe në kohë të Fatmir Sidiu të kishin pjesë atë histori. Jo, ma tregon një. Fatmir Sidiu i kalon zgjedhjet më majtë në Kosovë. Me siguri. Në cilin vet? Kurdo që ka qenë, kur në historitë Kosovës nuk ka pas refuzim me umajnë në ndonjë zgjedhje Me leje të Fatmir Sejdiut nuk janë majtë zgjedhje të Serbisë në Kosovë. Ato janë majtë më vonë me pajtimin e qeverisë të Kosovës. Ama kryeministri e ka dhënë qatë leje atëherë, prezidenti se ka refuzu. Sot edhe ti si prezidenti po e refuzan. Pse Fatmir Sejdiut më i kena atë po? Naturisht që jo, vetëm pak jeta, po flasim për dy lloj procedurash. Ka pas raste, ju e dini shumë mirë, shkaku i strukturave ilegale, kur ata kanë bajt pa e marë fare pajtimin e institucioneve të Kosovës. Tek më vonë ka fillu kjo procedura me OSBN, kur është marë pajtimi i institucioneve të Kosovës. Pajtimi formal. Unë po flasë për qito që kuinti po i quan modelet të së kaluarës që kërkonin nga neti vazhdojmë, ato qartë ishin në kundërshtim me sovranitetin tonë, por edhe me kundërshtim me çdo model ndërkombëtar. Tani mos të keq kuptohem, ne kemi kërku që të lidhet një marrëveshje bilaterale me Serbinë që do të krijonte modalitete për votim. Ka qenë Serbia ajo që u ka bllokuar serbëve një të drejtë të tillë. Ka qenë Serbia ajo që e ka bllokuar të drejtën e votimit me postë. Ka qenë Serbia ajo që e ka votuar opsionin e tretë, e ka bllokuar opsionin e tretë votimit pra nëpërmjet zyrës ndërlidhëse. Të treja i ka bllokuar Serbia. Nuk i ka bloku Kosova. Ky keq kuptim që ka lindë në ndërkohë, që ka rezultuar me këtë deklaratën e Quintit, është duke u qartësuar në ndërkohë, gjithë se cila nga shtetet e Quintit janë të bindura që institucionet aktuale të Kosovës as nuk kontribuojnë në tensionem, as nuk i shkelin të drejtat e pakizave. Po, stanë që ashtu qatëherë, e di që nështë mund të jenë bindur. Nga njëherë mund të ndodhin gjarat të tila, por detyra jonë parsore, si qytetarë, por edhe si lider të institucionet Kosovës, është që ta mbrojmë nenin dytë kushtetutës Kosovës që thotë sovraniteti është i pacenueshëm. Po kthehem pak te zgjedhjet tona, folëm për zgjedhjet e Serbisë, po dua analizën e juaj, zonja prezidente, për zgjedhjet lokale, qysh e arsyton ti humbjen e listës vetëvendosja dhe listës guza kundrejt nivelit qëndror që i fitojnë mbi 51% e nuk mujti me e majt atë popularitet në nivel lokal. Qush e analizon te? Qa është analizat? Do t'ishte komplet jashtë kompetencave të mija kushtetuese në qofë se unë do të bëja analizat të tila. Nuk i takon një presidente jetë analizoj rezultatet zgjedhore të partive politike. Qka më takon mua është analizoj në qofë se procesi ka qenë fer, në qofë se ka qenë demokratik, dhe si pas vlerësimeve tona ka qenë proces jashtëzakonisht demokratik me një pun të shkëllqyeshme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të udhëhequr nga Zoti Radonici, një pun shambull e cila është konsideruar si proces që ka rritur po citoj besimin e qytetarëve në KQZ dhe në integritetin e procesit. Zgjedhjet lokale edhe herë në fund kanë qenë me integritet. Kërkurse ka kontestuar që janë. Jo, s'po flas për zgjedhjet, po tani vlerësimi është që është rritur besimi i qytetarëve në proces dhe në integritetin e procesit. Ky është edhe vlerësimi. As para 4 vjetëve nuk janë kontestuar zgjedhjet lokale. Po nuk është çështja e kontestimit këtu atë që po e flas. Po besimi mundot më qenë më i vogël ose më i madh. Ajo që po e them un tani
është që besimi tani është rritur me udhëheqjen e re dhe me punën që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Analizat besoj se cila parti i bën për brenda vetvetes, i diskutojnë shkaqet pse janë ku janë, edhe dalin pastaj me masa konkrete. Po du pak me ju pyet për koegzistencën mes jush edhe vetvendosjes, për arsye që jeni një politikane që kur e shoh thjesht këtë trajektorën në cilin e ndërtu, ke qenë e ndërtu me krejtësisht brenda konceptit djathtë. Karriera juaj është si politikane djathtë, je me një parti që është në bazë o ngritësie majtë, sot i afrohet konceptit social-demokrat. Qysh ka funksionu që kjo koegzistencë në këtë vitin e parë, edhe me dalë të pytja tjetër, të kishe qenë ti kryeministër, a i kishe bo krejtë, qysh kishme qenë Kosova ndryshe që të vetë, për dalim prej faktit që është Albin Kurti, qysh kishë dalu? Sa i përket ideologjisë politike, është e vërtet që unë jam rritë politikisht në një parti politike ku kam bizotru koncepti qendrës e djathë, jo vetëm djathë, po qendra e djathë, që kanë nënkuptuar që në kohën para se të zgjidhesha unë presidente, e kemi negociuar paraprakisht programin qeverisës me kryeministrin e tanishëm, dhe kemi negociuar elementet nga ekonomia, te politika e jashtme, te çështjet e tjera, që të gjitha pastaj janë votu bashk me qeverin. Si që dini programi qeverisës votohet bashk me qeverin, a i ka qenë program qeverisës i përbashkët, i cili në qoftë se lexohet me vëmendje, shihet që ka edhe elementet të konceptit të qendrës së majtë edhe të qendrës së djathtë. Pra, aty ka pas tema në të cilat nuk jemi pajtu 100%, ka pas të tjera që pas shumë diskutimesh kemi arrit në pajtim, dhe në fund, produkti final është ai program qeverisës i cili po realizohet sot. Tani, ne kemi lidh koalicion në atë ko mbi dy parime themelore. E para, që jemi pajtuar 100%, sa i përket masave që duhet të merren në luftimin e krimit të korrupsionit, pra, dhe reformës në sistemin e drejtësisë, dhe e dyta, sa i përket interesave të tjera shtetërore që kryesisht lidhen me çështjen e politikës së jashtme. Në këto, natyrisht që edhe për gjatë këtij viti, çdo vendim është koordinuar paraprakisht, se cila politikë është ndërtuar bashk dhe pastaj është zbatuar nga organet të cilat kanë qenë qoftë ligjzbatuese, qoftë agjencitë të tjera qeveritare. Kurse sa i përket temave të tjera, ka raste kur jo domosdoshmërisht pajtohemi, herë nuk pajtohemi për taktikat që duhet në të ndërtohen, jo domosdoshmërisht për rezultatin. Mirë, korrupsionin e potizëm po nalëm në kryesore. Po, e veç pak. Njerës kishë me pytë po sot, ka dole afera e kekut, ku bashkë me juve, keni qenë bashkë me kryeministin, kur pa thonë kushërin për dasma, edhe në shpe, fisi duhet moment shpe. Lidhur me kekun, kushërin e njerëzve që ka qenë komision të vum aty prej drejtorit të vetëvendosjes që vjen, janë kushërit me gjithatë të vetëvendosjes. Cili është reagimi juaj për nepotizmin që është faqë në këtë aferën e kekut? Këto, sa e kuptova unë, procesi është në ankimim, është shumë e rëndësi që kurdo që ka dyshime rreth punësimit në përmjet lidhjeve, që ato të përfundojnë organe qoftë për brenda institucioneve, qoftë edhe jashtë, edhe që të shfrytëzohen të gjitha mjetet ligjore që ekzistojnë për të uhetuar deri në fund. Borde apolitike keni premtu? Shpesh herë ka urna? Borde apolitike është premtu me qeverisin e juaj? Vetëm pak jeta. Është u kriju një përshtypje që prapë po shkojnë politikë se janë matë meqë? Unë kam dhenë premtime të cilat janë lidhur drejt për së drejti me mandatin tim si presidente. Duhet ta kuptoni, ka borde që emrën kuvendi i Kosovës, ku presidentja nuk ndërhynë, sëpse do të ishte ndërhyrje drejt për drejt në kompetencat e kuvendit, ka borde që emrohen nga qeveria dhe ka institucione që emrohen nga presidentja e vendit. Deri tash, unë kam emruar komandantin e PSK-s, po ato janë pyetje që duhet për bordet e qeveris, pyetet qeveria, për emrimet që i bën presidentja, pyetet presidentja. E kam emruar bashkim jashtëmarrin komandant të forcës së sigurisë së Kosovës. E kemi bashkemruar drejtorin e agjensionit të Kosovës për inteligjencë, e kam emruar auditorën e përgjithshme, dhe këto paka shumë kanë qenë, edhe kryetarin e KQZ-s. A di çka më intereson? Pra, këto katër emrime kanë qenë. A jeni marrë vesh me zveti që ka borde politike, a që s'ka borde politike? Kur jeni marrë vesh për themelet, ato themelet, kur jeni marrë vesh? Natyrisht që ndërparimet themelore ka qenë depolitizimi i bordeve
Mirë po, se si emrohen bordet, duhet të pyeten institucionet të cilat e bëjnë emrimin e bordeve në ne dhe në ndë të konfirmohen informatat, sepse niveli dezinformatave këto dit është i jashtë zakonshëm, nga njëherë vendosën edhe publikohen emnat të cilat fare nuk kanë marë pjesë në një proces konkursi, pra ndaj unë po them, ajo që ka duhet të ndodhë tani, kudo që ka ankesa për ndonjë proces që nuk ka shku në regull, është që të vazhdohet procesi ankimimit. Po, veç, pse me i besu na, procesi ankimimit është të bo për njëtës organizatë që i bën shkeljet para syve. Pse me i besu? Jo, ka edhe masat të tjera. Nuk përfundon gjithë shka të azëm, mrena një komisioni ankimor në kek. Ka institucionet të drejtësis të cilat mund të merën pastaj. Që shtu të shumë ata kalumë zhërën asmoni, shkonin drejtësi, letë mire drejtësia me ta, e vazhdanin. Po ta shumë kalumën, keni pas institucione politike që i kanë thirë në zyre, do gjyqtare, do prokurore, ju kanë donë urdra, tash nuk ka rastet të tila, ku ftohen institucionet e drejtësis dhe ju jepen urdra se si të vendosët për një rast. Me gjitha të ne kena menu që s'ka me pas komisione, si që të në kek, që kanë me qitë njerës të ofërt. Vetë vendosja na i ka raportu, vetë militantat e vetë vendosjes kanë thonë që kjo sërst arsyja pse kemi arë pushtet. Shumë mirë në qofse i kanë raportu dhe kjo të regonë që ka në Republikën e Kosovës shumë njerës të cilët në qofse ndodhin pa drejtësi, nuk i pranojnë ato pa drejtësi dhe i luftojnë me qdo kushtë. Keni dhonë prejtëm që asë njëri i partis s'ka me shku në bërdë. As një njeri të partis, unë nuk e kam emru në as një bërdë. Unë i përmenda 4 personat të cilët i kam emru për gjatë mandatit tim si Presidente Republikës e Kosovës. Si Presidente Republikës e Kosovës, janë të numruara qartë ato emrime që unë mund t'i bëj. Në qofë se keni ndo një vrejtje për cilën do prej këtyre emrimeve që i kam bërë, më tregoni dhe i diskutojmë, sepse dhe aty mund të ketë, mirë po jam munduar që ta bëj të pamundurën, që të respektohet ligji, të respektohen kriteret, të respektohet poentimi i britanikëve, të zgjedhet më i mirë ose më e mira. E kush po respektohet, qka po bën lista Guxo? Por rinë në koalicion. Është pyetje që duhet t'ja bëni përfaqësuesve të listës Guxo, unë jam president e Republikës së Kosovës. Dhe si e tillë i përfaqësoj interesat e të gjithë qytetarëve pa dallim politik. Njona, po du me të pyet për njona për parimeve cilët jeni marrë vesh, që janë krimet e luftës. Jeni marrë vesh që seriosisht që ky koalicion kam i trajtu krimet e luftës, shumë kritika këni bo në të kalumën, në anën tjetër jemi të ju po të shku në shumë organizime për kujtimore, po sot, zënja Osmani, njëjti kena shtru pytje edhe Ministri Drejtësis, i kemi veç 6 prokuror edhe 19 polis të angazhum në mbi 1000 rastet krimet luftës. Qysh me besuna që ju seriosisht jeni të umarë me si temë? Duhet me besu, sepse jemi duke umarë në disa drejtime. E para është duke u punuar intenzivisht nga një ekip i profesionistësh të cilët po i përgatisin materialet që duhet t'i kemi sa i përket padis për gjenocid. E dyta, çështja e krimeve të luftës, krimeve kundër njerëzimit dhe gjenocidit që Serbia ka kryer në Kosovë kur nuk ka qenë më publike në arenën ndërkombëtare se sa që është tani. Sepse u pat harru, sepse ata që i kanë kry ose i kanë urdhru këto krime quheshin we are not problematic guys. Ja, shumë mirë, që po e ngritni. Po, vetëm 19 prokuror po punojnë. Po, etash, e treta. 19 polic, 6 prokuror. E treta, se aty do është ta mardh, e treta është e domosdoshme që të rritet bugjeti. Të rritet bugjeti për këtë sektor, sepse nuk mundesh me emru prokuror për të cilët nuk ka bugjetë mjaftueshëm. Tash është rishikimi bugjetit dhe unë mendoj që tash është momenti. Dyherë o miratu bugjeti, i qësaj qeveriet Kosovës. Njëherë, jeta. Djetorin e vitit kalu. Rishikimi njëherë, njëherë o miratu bugjeti, si dhe qoftë. Bugjeti tash do të rishikohet në qershor. Në qershor, endës është miratu rishikimi. Kë ka qenë rishikimi jashtë zakonshëm brenda qeverisë. Bugjeti mundësh me shtu polis. Për polic, duhet tash, unë sa e kam dëgju, ministrin e punëve të brendshme, edhe për polici duhet të rritet bugjeti dhe unë jam avokuese e çdo ditshme që të rritet numri tek institucionet të cilat sidomos në këtë situatë të rënd të sigurisë e bëjnë parandalimin e destabilizimit. Jo vetëm te ushtri. Jeni të vetëdijshëm që po vdesin. Natyrisht që jam e vetëdijshme. Prandaj për herë të parë po drejt po punohet në këtë drejtim. Prandaj nuk jemi duke na i duar kryq. Është minimal. Po edhe ata 6 prokuror më tregoni sa raste i kanë pas deri tani. Ata 6 prokuror. More ça sa kanë shumë, veç që kaç prokuror 4 i ke pas deri 6 i kisat. Nëse mendoni që edhe këto kanë qenë raste të mjaftueshme e keni shumë gabim në ne. Në 2 un po them që
që jemi duke punuar që të rritet buxheti që të ketë emrime të tjera. Po tash jo gjithçka ne duhet me armë raportu këtu në emision të te, sepse puna për padinë për gjenocid është punë konfidenciale. Prokurori speciale me dy fishu, gjoshin me bo 12, hiske nevojë me raportu. Edhe ajo do të bëhet. Edhe ajo do të bëhet, edhe atë e shihni. Po flas për punën që po bëhet për padinë për gjenocid. Ajo është punë që bëhet konfidenciale dhe është punë që do të vazhdoj. Edhe për një kohë. Kur kryhet ajo padinë? Që kur kryhet? Kur të kryhet do t'ju njoftojmë sepse nuk është lojë kjo punë. Nuk është lojë sepse një rast i tillë do të ishte iniciativa më e rëndësishme e Republikës së Kosovës që nga shpallja e varrasisë. Nuk është rast që mund të që duhet të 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 për padinë për gjenocid. Qa te po e shohim teren? Qa to? Në qofë se ju më thoni sot që në Kosovë nuk ka pas prokuror për t'i marë dëshmitar të mbjetuaret e masakrës të Poklekut vjetër, ku 53-4 veta janë djegur disa herë në një shtëpi, prej cilve 24 fëmi e keni shumë gabim. Kosova ka pasur mjaftu e shumë, nuk është arsyetim kë, por nuk ka rast, por nuk është arsyetim mungesa e prokurorve. Nuk është arsyetim, sepse ka pasur mjaftueshëm për ta ditur që masakra, ndër masakrat më të tmerrshme në Republikën e Kosovës, i ke ende, është djali që ka qenë 9 vjeçar, është gruaja që së bashku me vajzën 4 vjeçare kanë kthyer nga dritarja. Ama ju keni ndikim politik me endrur numrin e policëve që mirën me krime të luftës. Deri sot, sot vetëm në numrat policë po mirën. Po nuk është, e ata 19 se s'kanë shku kur në Poklek. Unë po ju pyes juve. Se s'ka shku, po nuk është kjo pyetje që i bëhet një president e institucionet e drejtësisë duhet me bë këtë punë në momentin që e kanë mandatin ta bëjnë këtë punë. Kur po i pyesim se 23 vite, për çfarë 23 vite pas luftës, un kam bër apel publik disa herë radhazi për herë të fundit me 14 prill që institucionet e drejtësisë t'i japin prioritet rasteve të krimeve të luftës, krimeve të luftës përfshirë dhunimeve gjatë luftës. Këtë mund ta bëj një president e Republikës. Nuk shkon presidenti i Republikës me marr dëshminë e dëshmitarit edhe pse un jam ul disa herë kom dëgju çka thon. Është detyrë e prokurorëve dhe institucioneve të tjera të drejtësisë që ti marrin dëshmitë e këtyre dëshmitarëve në masakra sikur kjo që un po e përmendi. 23 vite kur askush deri sot s'ka shku me ju marr sipas dëshmitarëve. Ata vetë ma than kur isha un prak në Poklek para disa ditësh që s'ka shku askush ti marr dëshmitë. A ju bën nervoz? Po normal që po, normal që po mirë, po nuk është arsyetim që s'ka pas mjaftueshëm. Ata që janë duhet me ditë në Kosovë, cilat janë masakrat, cilat janë masakrat, të cilat më së miri e dëshmojnë qëllimin shfarosës që e ka pas Serbia në Republikën e Kosovës. Edhe kur kthehesh në shtëpi, mas asaj vizite, çka ndërmer si presidente, kur e din që dëshmitarët e Poklekut si ka marrë kërkush? Është ajo që e kam bërë publikisht dhe që ju do duhet ta dinit. Thirrja publike institucioneve të drejtësisë. Edhe ato s'po bëjnë. Që ta bëjnë një gjë të tillë. Ato s'po bëjnë. Po tash prandaj edhe na duhet vetingu. Mirë. Prandaj na duhet vetingu. Pajtona, po du me dalë te dialogu me Serbinë. Ona e kundër do të pyeste çashtu çush na po duhet me bo agent krimet e luftës të bazgjeturit. Ata po pyesin për mosbatimin e vendimit për manastirin e Liçanit. Çka është pozicioni juaj kur vin ndërkombëtarët edhe thonë nuk, si Kosovë, krejt, keni kredibilitet për këto që po i lypni, po ju nuk pezbatoni vendimin e manastirit diqarën. Qka po i thuni? Po i themi që gjykata kushtetuese ka nxjerrë dhe shumë vendimet e tjera, të cilat nuk janë zbatuar akoma, që janë në interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës, në interes të kushtetueshmërisë, e ligjshmërisë e multietnicitetit, e për të cilat akoma jemi duke pritur që partnerët tanë ndërkombëtar ta ngrisin zërin. Për shembull, është vendimi për asociacionin, pra nuk mundemi këtu zgjidhe merë, nuk mundemi me kërku mu zbatu vetëm kjo e manastiri Deçanit, por jo vendimi i cili e ka rrëzu për toke asociacionin e komunave serbe. Nuk mundemi me kërku mu zbatu vetëm manastiri Deçanit, e jo vendimi që ka të bëj me fabrikën e gypave. E shumë e shumë të tjera. Ka vendime të cilat kanë të bëjnë me barazin gjinore, e shumë të tjera, të cilat gjykata kushtetuese i kanë ndërmarr, nuk janë zbatuar në teren. Ka shumë vite më të gjata që kanë kaluar sesa ato vitet që kanë të bëjnë me vendimin e manastirit të Deçanit. Tani këtu unë dua të qartësohem, askush nuk ka asgjë kundër sa i përket kishës ortodokse serbe. Përkundrazi, e gjithë trashëgimia kulturore dhe religjioze në Republikën e Kosovës është trashëgimi e Kosovës.
është trashëgimi që ne e mbrojmë me çdo kusht, dhe askush në Kosovë nuk ka asnjë interes të shkel ndonjë të drejtë cili do prej religjioneve. Përkundrazi, ne po e shtyjmë përpara ligjin për liritë fetare, deri sot kanë qenë komuniteti sërb deputetet e tyre që e kanë bloku, jo ne, i cili do të njëhte statusin juridiket e tjera. Kurse, saj përket zbatimit të marveshjeve të Bruxellit, mos haroni, kjo që ka të bëj me manastirin e Deçanit, nuk ka të bëj me procesin e dialogut Kosovë-Sërbi. Nuk ka asë një lidhje me dialogun Kosovë-Sërbi. Kjo asociacionit, po, përgjigja jonë është kjo, të flasim njëherë për diku mbi gjysmën e marveshjeve që Sërbia nuk i ka zbatu. Dhe pse deri sot, akoma asnjëherë nuk e kemi dëgjuar Bashkimin Evropian të thot publikisht, një nga një, ti përmend me emër, marveshjet që nuk i ka zbatuar Sërbia. Asnjëherë nuk ka ndodhur deri sot. Do të thotë merren publikisht vetëm me një marveshje të vetme të Kosovës, të cilën e ka rrëzuar gjykata kushtetuese, por asnjëherë me 10 marveshje që nuk i ka zbatuar Sërbia, vetëm i kanë nënshkruar. Sot kamionat me mallra që dëshirojnë të shkojnë në Kosovë bëjnë 33 fish më gjatë sësa ato që vinë nga Sërbia në Kosovë, pse sepse Sërbia nuk i nje certifikatat fitosanitare, nuk i nje vula doganore, nuk i nje dokumente tjera, i blokon diasporën mërgatën tonë të presin me orë të tëra, ditë të tëra në kufi, sepse nuk i nje lirinë e lëvizjes, nuk i nje diplomat, nuk i zbaton marveshjet IBM, e shumë marveshjet e tjera, por mbi të gjitha, atë të nënshkruar me këtë datë para shumë vitesh në 2013 për shpërbërjen e strukturave ilegale, e çka dëgjojmë ne? Vetëm Kosova se pas ka zbatuar një. Hajde të fillojmë edhe këtu në Kosovë një debat publik për listën e gjatë të obligimeve që nuk i ka zbatuar Sërbia. Hajde të fillojmë debatin aty. Mirë, a janë këto ato që po i ngrisin, këta deputetët të cilët ambasada finlandeze është të punu me ta duke i përgadit në një program, në një projekt duke i përgadit deputetët e listës vetëvendosje edhe të guxo të i përgadit për marveshjen përfundimtare, të i qunë trajnime, të i binë që duhun një farë mënyre që shbohën negociata, që shbohën kompromiset, a janë të punu me juve deputetet e juj, instituti i fondacioni atisorit, si trashëgimi e marveshjes atisorit, për me i bindë disa deputet Kosovës që duhen me votu marveshjen përfundimtare. Ai program nuk ka të bëj fare me bindjen e deputetëve se si të votojnë. Jo. Programi ka të bëj kryesisht me metodat e negocimit, si mundet Kosova mi shtyj interesat e veta përpara më shumë e gjërat të tilla. Ose me bë kompromise, mund të jetë ana tjetër e shes që çush mundet deputeti me bë kompromis? Jo. Tash në radhë të parë ju e dini që para se të shkojë çdo marrëveshje në kuvend, ajo në radhë të parë duhet ta merë dakordimin e presidentës së vendit dhe kryeministrit të vendit. Unë jam e bindur që deputetët deri tani në asnjë moment nuk kanë tregu që do të bënin ndonjë kompromis në dëm të vendit, dhe këtu po flas për të gjithë deputetët të gjitha partive, jo vetëm të një partije politike. Nuk kam pa nga cili do deputet ndonjë kështu gatishmëri që të votoj diçka që e prek interesin e shtetit Kosovës në aspekt negativ. Por para se të shkojnë kuvend, qytetarët le të rrinë qetë, sepse një gjë të tillë e parandalojmë ne, siç e dini në dialog, në negociata, Kosova përfaqësohet nga kryeministri, se cili qëndrim sipas vendimit gjykatës kushtetuese paraprakisht koordinohet me mua si presidente, dhe deri tani asnjë çështje që e ka prek interesin e Kosovës për të keq nuk është shtyrë përpara. Gjithçka është e përqendruar në njohjen reciproke, sado që duhet ta kuptojmë që në anën tjetër të tavolinës është ulur Serbia, e cila synimin e ka që të bllokojë interesat e Republikës së Kosovës, që të bllokojë një marrëveshje e cila është e përqendruar në njohje, të shtyjë përpara interesat të tjera. Mendon që s'ka gjosa në çet koalicion me erzu qeverinë duke bo presion ndërkombëtarët me unë nshkru një marveshje përfundimtare mes Kosovës së Serbisë. A mendojnë që mundët me ndodhë? Nuk do të ndodhë ajo çështje. Për fund, veç po më intereson mendimi i Vjosa Osmanit për kodin civil i cili nuk o miratu. Cili është qëndrimi i prezidentës Kosovës? Në ratë të parë, më lejo ta theksoj që shpresoj që për kodin civil, i cili është akti i dytë më i rëndësishëm pas kushtetutës, të kemi një debat të civilizuar. Është përkeqardhje që dëgjojmë akuza kundër akuza, vlerësime të cilat i lëndojnë qytetarët tanë, dhe nuk do duhej asësi që dëgjojmë diçka të tillë.
por të ta bëjmë debatin edhe kur nuk pajtohemi në përmjet parimit të respektit të ndërsjel. Tani kodit civil është rikthyer në qeveri, nga jo sa jam informuar unë, do të ketë ndryshime, mirë po këto ndryshime janë duke u diskutuar me deputetet e kuvendit të Kosovës, dhe pa e pa drafti, nuk mund të kem qëndrim rrëth një drafti, sa e pash unë po kjo gju është përdore dhe për deputetve të listës Guxo? Në parlament, kjo gju për cilin po flisni? Cilin gju? Është gjuhën kundër komunitetit. Është e papranueshme dhe shpresoj që kur mos ta dëgjoj më në kuvendin e Kosovës një gjuhë të tillë nga askush, pavarësisht cilës parti politike i takon, sepse në radhë të parë duhet të tregojmë respekt të ndërsjellë, edhe kjo më së shumti i takon përfaqësuesve institucional të qytetarëve të Kosovës. Tani, në momentin që vjen drafti i ri, nëse nuk ka pajtim mes partive politike, si presidente jam e gatshme që të ulem bashkë me të gjitha partit politike, të diskutojmë se ku i kanë brengat dhe si mund të mbrohet më së miri interesi të gjithë qytetarëve të Kosovës. Është një kod. Jo gjitha partit, duni me folën deputet e jujt, koalicionit, mas shumëti, ata mas shumëti po bojnë zokundë. Po, unë si presidente të gjithë i kam deputet të mi jeta, nuk i kam vetëm disa. Nuk janë vetëm disa deputet të presidentës, sepse nga data 4 prill unë kam rol tjetër dhe flas me të gjithë. Mirë, prandaj, a ju ka çudit fakti që në mandatin e juj, në këtë mandat të listës Guxo edhe vetëvendosje, kemi parlament ma konservativ se kur mas luftës Kosovë? Ma konservativ. Tani, për konservativ, ndoshta për shkak se këto çështje nuk janë trajtuar më herët në parlamentet e më parshme, prandaj edhe krijohet një përshtypje e tillë. Ajo çka po them unë, edhe kur nuk pajtohesh me një qendrim, duhet që ndryshimet që i kemi, që të gjithë ne, t'i shprehim duke pas respekt ndërsjellë dhe debati të bëhet në suaza të parimeve të tilla dhe shpresoj që do të ulemi të gjithë bashkë sa po të vi versioni i ri se tani është në Ministrinë e Drejtësisë dhe bashkarisht të gjendet një zgjidhje sepse ka çështje të rëndësishme së jashtëzakonshme në atë kod, nga të drejtat e trashëgimisë deri tek çështjet e barazisë gjinore, ndarjes së pasurisë e drejt tek e drejta kontraktuale, pak a shumë është kodi më voluminoz edhe për nga rëndësia që e ka në jetën tonë, edhe për sistemin e drejtësisë, siç e thash është akti i dytë më i rëndësishëm pas kushtetutës dhe shpresoj shumë që të lexohet me vëmendje, mos të bëhet propagandë, të lexohet me vëmendje nga gjithë secili, të diskutohet, por diskutimet të bëhen bazuar në respektin e ndërsjellë, sepse qytetarët tanë e meritojnë një gjë. Zënia Osmani, faleminderit që erdhe në kanal për ne. Faleminderit juve. Ishte kjo intervista me presidentën Vjosa Osmani. Tani po ju lë me një reportazh që tregon aksionin e administratës tatimore kundër shkeljes të drejtave të punëtorëve. Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në takimin ton të radhës këtu në Kallëzo. Për një men, jeni dëshmitarë që para disa javësh në kallzo.com kemi lansuar platformën e re për raportimin e shkeljeve të drejtave të punëtorëve dhe sot jemi duke trajtuar një informacion tjetër i cili ka ardhur në këtë platformë. Fjala është për një informacion mjaft interesant të cilin e kemi pranuar nga rajoni i Gjilanit, i cili na tregon se njëri prej bizneseve në atë zonë ka kryer një lloj keqpërdorimi i cili deri më tani nuk është hasur shpesh në vendin tonë. Në fakt, ky biznes shikues të nderuar ka zgjedhur një metodologji interesante për të bindur punëtorët që po i pajis me kontrata punën, ndërsa në fakt kontratat të cilat ai ka bërë me këta punëtorë kanë qenë jo të rregullta për shkak se të njëjtit nuk janë regjistruar në databazën e administratës tatimore ku deklarohen kontributet e personave të cilat janë në kontratat punës. Si pas ligjit, në momentin e nisjes së punës, punëtorët obligohen që të kenë një kontratë të rregullt të punës, ndërsa veprimet e mëtutjeshme të cilat duhet biznesi të ndërmarë nënkuptojnë që atë punëtorët duhet të regjistrohen në ATK si tatim pagues dhe për çdo muaj biznesi t'ju paguaj kontributet pensionale dhe kontributet në tatime punëtorëve. Në Gjilan, kjo skem ka funksionuar në një formë interesante. Punëdhënësi u kishte ofruar kontrata pune, normalisht si pas raportimit që ne kemi pranuar në kallzo.com, punëdhënësi u ka ofruar kontrata pune punëtorve, mirë po të njëjtit nuk i ka regjistruar në databazën e ATK-s. Ekipi ynë, pasi që e ka pranuar këtë informacion, ka ndërmarrë disa hapa për të verifikuar
të dhënat dhe ka arritur në konstatimin që ka dyshime të mjaftueshme që ky biznes ka kryer këtë shkelje dhe normalisht informacionin e fjalë sipas procedurës së ndërtuar deri më tani në Kallëzë.com është bartur tek administrata tatimore e Kosovës me qëllim që të verifikohen pretendimet të cilat i kemi marrë në Kallëzë.com. Pretendimi i parë është që në biznes ka punëtor pa kontratë të punës dhe pretendimi i dytë është që punëtorët nuk janë të regjistruar si tatim pagues nga ana e biznesit. Një ekip me inspektor të ATK, si shoqëruar nga ekipi Kallëzë.com, do të kryej gjatë ditës së sotme një vizitë në këtë biznes për të verifikuar këto informacione. Po shkojmë në Gjilan për me pasë që kanë me gjetë inspektorët e ATK-s në këtë rast. Sot kemi një aktivitet me zhvilluar të tatim pagues. Janë disa tatim pagues për cilët ka nërë informata si denoncime në Kallëzë.com që nuk i deklarojnë gjithë punëtorët që i kanë në ndërmarit të tyre. Pra ndaj të tyre juve është me shku me verifiku se ja janë të sakta këto apo nuk janë të sakta. Nëse janë të sakta, në regull aktiviteti i kryet si pas ligjeve dhe uzimeve që janë fuqinë. Por nëse nuk janë të sakta, atëherë janë procedurat që shi tajtoni dhe që shi dinve. Dhe thot janë aktivitete si kur tjerat, por i kryni edhe i raportoni për punën që e keni kry për këto aktivitete. Këto... të etatin pagusit kur shkoni, i lypni po me në listën e punëtorve, ju i keni për sistemit informata që i keni marrë që saj, punëtori kanë regjistruar, sa deklarojnë, përse cilin periudhë veç e veç, mirë po tashti i mërni edhe aty, kur shkoni të tatin pagus, i mërni edhe i legitimoni një farmyre punëtorët, me letër njëftime, sa janë që ata punëtorë, cilët realisht janë deklaru në administratën tatimore të Kosovë. Por nëse jo, atëherë vazhdojnë me procedurat, qysh e jep ligjin dhe uzimet administrative. Unë javë këmë pregaditën këtu detyrat, të cilat subjekte keni me shkuhën edhe moni me vazhduhën me kry këtë dhe të vërë. Detyrat janë të qarta. Inspektorët do dalin në teren për të verifikuar nëse punëtorët në biznes kanë kontratat të punës dhe janë të regjistruar ashtu si që kërkon ligji. Pasi i morëm detyrat prej udhëhecit të ekipit për mos raportim punëtorëve, jemi nisë subjektet tatimore për të verifikuar në vend ngjarjes, a konstatojnë ato dhana sakta apo jo. Në qovë se jënë sakta, do me thonë, do të përmbushmi aktivitetin, por në qovë se ka pa regullësi, do të veprojmë konform ligjit që është në fuqi për punëtor. Biznesit e kafeterive janë në mesin e biznesëve që shumë shpesh kanë punëtor të pa deklaruar. Inspektimet në këto biznese shumë shpesh rezultojnë me gjetje të pa regullësive. Edhe në këtë rast, inspektorët kujdesen për çdo detaj. Kërkohen letër njoftime të punëtorëve dhe dokumentet e tyre si kontratat dhe koha e angazhimit. Qëllimi i vizitës punëtorët, ekskluzivisht edhe kuponat fiskale. Çka është punë bllokat më dhan, që sa është i çelët ky biznes. Ky biznes dikon pej, dikon janar, nëse s'ka bëj e këmë ati, se që e din qandra është peri, ka me shkuri në vend. Kjo pronarët e maherë shumë e ka një rrë, përshka ta shtu e një veta, edhe ta shumë për më të mbyllë krejt, unë e këmë marë për e këmë pas një biznes për 2010, e këmë vazhdo të shkuri në aktivitetin, me që ato të rrisat të në qandra në vend. Të është
kuponat, shoft fiskalizum. Da. Ark fiskale. S'ka për momentin arka fiskale, jëmë shku të qendra e asajna. Po? Të interneti, më nëshme shku edhe vetë me pyth, janë ndërimit sistemit komplet dhe me hëndë të raportimit, është edhe nuk arka fiskale dhe kemë vazhdo me kupona. Kontratat e punëtorëve. Po. A, mund më mirë. Qëtash? Ofrua dhe listën, listën e punëtorëve. Tash jemi djallë tjetër që mirët me këtë punë me letra me të shka. Edhe IT. Ja fa kontratat e punës. Sa punëtorë punojnë? Valojnë nuk e di. Besëm që nuk minonë me këtorënë, veç është biznesin a më tamin, po janë personat e caktum që mirën me këtë punë. Tash se kom aktivitet primar, se kom pasës nuk e kom. Se pasha dhe vetë. Se kom. Jo. Punëtorë pa regjistrua ki. Se besoj. Se besoj të nuk... Së kom interes, kom me di që punëtorë. Këti kom të regjistrua. Në kuzhinë kërë njëna punëtore. Po. Tha sot ja kom njësë punës. Po, është e mundër, nuk e di. Kur djena ideali të regon. Po. A është të pari? Po. Veç mështë na... Sot ja ka njësë punës, unë me nuk avli që dhe punën e të lëfemi. Sa ja bëj kontratën, më lem punën dhe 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 Në minutat e para raportimi dëlë të jeti sakt. Rezultatet e kontrolit në teren tregojnë se dy punëtorë hasën duke punuar pa kontratë pune. Kjo ngjall dyshime tek inspektorët. Ata marrin një grumbull dokumentesh të cilat do kontrollohen më pas në databazën e administratës tatimore. Te subjekti tatimore përfundon vizitën. I kemi marrë emrat e punëtorëve, dhënat e tyre. Tash të shkojmë në administratë, him sistemë dhe i shqyqojmë për deklarimet a kemi parregullësi, a jënë të lajmëruar ata punëtorë, a nuk jënë, a kemi parregullësi, a jo. Informacionet para prake se biznesi nuk i ka deklaruar punëtorët në ATK nisin të verifikohen në zyrat e ATK-s me të arritur inspektorët në këto zyra. Dy inspektorët tatimor nisin verifikimin. Kërkohen verifikimi punëtorëve të deklaruar nga ana e biznesit gjatë dy viteve të fundit. Pasi mbledhëm shënimet të subjektit tatimor, jemi këthy në zyra dhe him sistemin e dhënave të ATK-s, të verifikojmë në paraqitën dhënat e tatim pagusit me shënimet që disponon ATK-ja. Në qovë se ka parregullësi, aktiviteti për cilët e ekipi zxona për trajtim të më të tjeshëm. Në basi ta përfundojmë ne aktivitetin, e dorëzojmë të udhëheci i ekipit për miratim, pastaj dorëzohet në zyrën për ndëshkime dhe gjoba. Kërkojmë numrin e punëtorëve, kërkojmë të lista pagave për kompani, japni numrin fiskal
vitin 2022. Do më thonë vitin 2022, ky biznes nuk ka deklaru punëtort, sistem të ATK-s. Marëm një kopje dëshmi që nuk janë të raportume. Tani pi kontrollojmë edhe vitin 2021, që quajmë, a janë të raportu me dëvanat, sistema jo. Do me thonë edhe në 2021 të kemi të njëjtën në gjendje. Të është imi në sistem edhe i këshyrmi të pagat të punëtorve, a ka deklaru të atim, a s'ka deklaru. Sepse këto mund mos më raportu, po atje mund me qenë të pagu me, do me thonë, të atimet edhe kontributet. Do me thonë, bas shënimeve që del të këtë ati pagus në sistem, nuk i ka të raportu me, do me thonë, pagat e punëtorve edhe kontributet që me vizit e rekomandojnë për korrigjim deklaratave dhe shtes, ndërsa për parregullësit që ka i konstatojnë, aktiviteti dorëzohet të ekipi zxona. Verifikimi në databazën ATK-s konfirmon atë që ishte raportuar. Biznesi kishte 15 punëtor të padeklaruar në administrat. Për parregullësitë e konstatuara, biznesi pritet të ndëshkohet nga zyra e gjobave. Sipas ligjit, dënimet për këto raste janë të larta, ndërsa përsëritja e tyre mund të rrisë ndëshkimet. Gjatë vizitës konstatum 14 punëtor dhe një punëtore që kishte fillu ditën sot, ndërsa në sistem nuk na figurojnë që ka deklaru për këta punëtor, subjekti do të rekomandohet që të bëj korrigjimet për konstatimet që janë gjetë. Aktivitetin e dorëzojmë te udhëheqësi i ekipit për aprovim dhe për përcjellje të ekipit zxona për trajtim të mëtutjeshëm. Për parregullësitë e konstatuara. Me dokumentet e grumbulluara dhe provat e mbledhura nga procesi i kontrollit dhe verifikimit të punëtorve, inspektorët nisin tek shefi i tyre për të marrë aprovimin i cili vulos skeletet e konstatuara dhe raportimi do dërgohet në departamentet e tjera për t'ju nënshtruar ndëshkimet. Mirë, të lashe jo, përgjithsi mirë, vizitën e krym, ta t'im pagu si punëtorët. Po, verifikum gjendjen, hinëm sistem, mërëm dhanat e subjekti tatimor, krasu me gjendjen sistem, të ky biznes del që punëtort nuk i kemi të evidentum. Do më thonë, imi kemi konstatu 15 punëtor, atje, kontratat e lidhë të i kam prej të parit 2021, për 3 muaj i kanë që shë e lejon ligji, por në sistem edhe në deklarime nuk i ka që do të rekomandohet subjekti mi bo korrigjimet edhe rasti mu trajtu të ekipi zxona. Të kemi dhanat aktivitetit, aktivitetin do të pastaj me shti në sistem për mu aprovu. Po do me thonë... Po aprovu, po do të maspari më qimë deklarimet, po të të pagusim, po korrigjimet e kryin në fëmën e... Do me thonë, këtu janë aktiviteti me shënimet
që i kemi partijen. Do me thonë, sistemi kemi gjendjen. 15 i kemi gjetë, na që nuk janë ty deklaru. Deklarimi subjektit është me 0. 2021-ën, 2022-ën nuk ka deklaru fare. Kjo është biznisi. Po. Rruga që nuk. Jo, tjetër biznis është hotelierik. Po, hoteleri. Kërkojmë aprovimin e aktivitetit. Pa, ndrimi parë, edhe ndrimi dytë në bazë të kontratave që na jo ofru dëshmi të atim pagusin. Vazhdojmë me procedurat më të tjeshëm. Data është 7 muajti. Kompletuar po. Vendosen sistem. Po. Do t'i paguosit masanet përmes zonës i shkon vendimi po. Për ndëshkimet eventuale që përshimet që i ka bërë në dheqin e libero dhe regjistrime po. Që është obligum me në mbojë si pas pijgjët gjegjistacionin fuqim. Shkues të ndëruar, Rasi i Gjilanit na tregon që bizneset zgjedhin metoda të ndryshme për t'ju ikur obligimeve që i kanë nga ndaj punëtorëve të tyre. Andaj është mjaft me rëndësisht që në secilin rast kur ju jeni dëshmitar të shkeljeve të drejtave të punëtorëve, po ashtu keni informacione që bizneset të caktuara nuk i paguajnë kontributet pensionale dhe kontributet tatimore për punëtorët, t'i raportoni ato më njëherë në kallzo.com. Ju do të keni parasysh që në secilin rast kontributet pensionale duhet më pagu për të secilin punëtor e po ashtu kontributet tatimore, ndërsa në ditën e parë të punës secilin punëtor duhet më pajis me kontratën e punës. Pra, është çështje ligjore që në secilin moment kur dikush nis punën duhet të ketë edhe kontratën e punës së nënshkruar, qoftë nëse ai punon si punëtor praktikant, punëtor i përkohshëm apo edhe punë praktike të cilën duhet me pas një kontratë punës. Nëse cilën në rast kur jeni dëshmitar të situatave të tilla, duhet të futeni në kallzo.com dhe në seksionin e veçantë i cili flet për të drejtat e punëtorëve, ju mund t'i raportoni këto raste ndërsa hulumtuesit ton do vazhdojnë t'i hulumtojnë këto raste dhe t'i trajtojnë ato në mënyrën më të mirë të mundshme, fillimisht duke i denoncuar, duke i hulumtuar rastet me kapacitetet tona investigative e më pas duke i drejtuar rastet tek Inspektoriati i Punës dhe Administrata Tatimore. Këto raste, pasi që të dërgohen në Administratën Tatimore, si rasti i Gjilanit apo rasti i Gjakovës, do vazhdojmë të monitorojmë edhe në procedurat e tjera administrative edhe procedurat gjyqësore, pra monitoruesit tonë do jenë edhe nëse ka raste gjyqësore për të drejtat e punëtorëve të hapura në gjykatat tona dhe do t'i monitorojnë ato, me qëllimin që të sigurohemi që ligji do të zbatohet dhe të drejtat e punëtorëve do të avancojnë në vendin tonë. Andaj, është mjaft me rëndësi që ju të na ndihmoni në këtë luftë ose në këtë betejë, duke na raportuar në vazhdimsi për secilin biznes të cilën ju e hasni që ka probleme në respektimin e ligjit. Vazhdani me na shkruani në kallzo.com dhe deri në emisionin e radhës, mirëmbrëmje.